Të nderuar teleshikues mbrëmë, nisim emisionin debatin Channel One. Vettingu dhe aplikimi i reformës së drejtësi, marrja e detyrës së presidentit të Shtetit Bashkuar të Amerikës Donald Trump më 20 janar, zgjedhja e avokatit të popullit, zgjedhja e presidentit të Republikës nga 28 marsi deri më 3 maj, 20 vjetori marsi të vitit 1997, zgjedhjet parlamentare më 18 qershor, negociata për antarësim në BE dhe 105 vjetori i pavarësisë. Këto janë ngjarjet politike që pritet të ndodhin gjatë vitit 2017. Po sa e përgatitur është politika shqiptare për t'i menaxhuar këto ngjarje? Unë ka ftuar sot tre deputet të tre forcave më të rëndësishme politike në vend dhe tre gazetar analist. Artan Gaçi, deputet i Partisë Socialiste, mirëmbrëma më së erdhët. Mirëmbrëma. Zoti Gaçi, ju nuk keni filluar akoma jetën parlamentare, po viti i ri politik ka nisur. A është përgatitur Partia Socialiste për, po them, vitin më të ngjeshur, me kalendarin më të ngjeshur të ngjarjeve politike? Po, besoj se po. Jemi duke zhvilluar shumë aktivitete të brendshme për reorganizimin, edhe dje kishim mbledhje me kryetarin e partisë dhe me shtabin e përgjithshëm të Tiranës, ndërkohë që edhe fundin e vitit e mbyllëm me një, jo vetëm me asamblen kombëtare, po edhe me asamblen e Tiranës. Jemi në organizim të përditshëm, por ajo që është më kryesorja, të cilën po vazhdojmë ta shtymë me shumë intensitet, është kontakti me njerëzit, sepse sa do të bësh politik në televizion, sa do reforma të bësh, kontakti me njerëzit është shumë i rëndësishëm, sidomos në Shqipëri. Më pëlqen ky entuziazmi, është i mbatut në një film, po më pëlqen ky, po nga e ke këtë gjithë, do të thënë, entuziazëm? E kam, do të ta shpjegoj tash apo gjatë emisionit? Po ma thesh kur, do të falenderoj shumë. Po shkurt ta them që kemi bërë shumë reforma, shumë të vështira, me kosto, do më dhënë, duke pasi qëllim kryesor, jo interesat e Partisë Socialiste, jo e dini që shumë reformat kanë goditur edhe një pjesë të elektoratit që janë votues tanë të majtë, por me gjitha të nuk i kemi qeduar në funksion të të mirës vëndit. Dhe thellë njerëzit, pavarësisht që kanë pritur shumë më tepër, pavarësisht që kanë drejt të ankohen për njëmi gjëra që mund ishin bërë më ndryshe, pavarësisht se reformat edhe i kanë prekur, i kanë djerë dhe në kurisë, sidomos në zonën time në rrethin e Tiranës, prap e kuptojnë që të gjitha kanë pasur një qëllim për të bërën e shtetit, të bërën e Shqipërisë. Dhe për këtë arsye, në të gjitha sondazhet zgjedhjet që janë bërë, ka një rikonfirmim pavarësisht gjithë problemeve që ngrihen ose amplifikohen mediatikisht, po ti ke 85% të popullsisë që drejtohen nga kryebashkiak socialist, një rikonfirmim. Pa përsëritur këto dy bashkitë e tjera, Dibrën edhe Ersekën, ku pavarësisht se në Dibër ne ishim inferior për shkak të mungesës investimeve, për shkak të mosnisjes rrugës së Arbrit, për shkak të problemeve që kishim me partinë. E di që më mallit kishin studio. Edhe për një arsye tani më kujtoi që e di çfarë ndryshimi ke nga herët e tjera që ke dalë? Sot ke folur kështu pikë presjes si Edi Rama. Po vazhdoj të flas derisa e besoj, derisa jam pjesë e atij ekipi drejtues. Kur mos do jem do flas ndryshe. Ke qenë më shumë vetvetja. Tani fjalimi i partisë. Deri më sot këto që thash do i besoj të gjitha. Po duash të argumentoj që Mimoza Hajdarmataj, deputete e Partisë Demokratike, mirëmbrëma më së erdhët. Mirëmbrëma më së gjitha. Tani ne kalojmë kampin tjetër opozitar, po jo se ju i keni në rregull tëra punët. Problemi madje mua më duket aty kemi se bëjnë qef këta që janë pushtet, në qovë se juve nuk do keni edhe fëqin e madhe. Unë nuk do doja që ta vazhdoj aty ku e la kolegu, që ta kthej në të kundër të nasaj, sepse Partia Demokratike realisht është e pregatitur për këtë vit të ngjeshur politik, jo për shkak të një keqqeverisje, e cila nuk e themi vetëm ne, po e thonë qytetarët, e thonë mësë shumë ti ata banorë, nga çdo skaj i Shqipërisë, edhe aty ku unë i përfaqësoj në qarkun e Kuksit, që është statistikisht qarku më i varfër për nga zhvillimi ekonomik. Prandaj i them që nuk do doja ta filloj atë përgatitje që Partia Demokratike po bën për këtë vit të rëndësishëm politikë. Po shumë ngjeshur, mos me gabimet apo me keqqeverisjen e kësaj majorance. Ne jemi të përgatitur edhe Partia Demokratike sa po ka dalë nga një proces reformimi, ristrukturimi, dhe unë besoj që po kemi kapacitetet e duhura vendimarse, janë afruar intelektual, janë rivlerësuar figura historike, qëndrestare, ndër vite,
Kështu që besoj që do jetë një vit i suksesshëm për Partinë Demokratike, viti 2017. Duhet shumë energji për Partinë Demokratike, zgjedhje presidentit, zgjedhje parlamentare, zgjedhje disa institucioneve të rëndësishme. Unë të garantoj që e kemi, sepse situata në cilën ndodhet Shqipëria nuk është as pak ashtu siç e parashkroi kolegu. Ato reformat, nëse ekzistojnë në trurin e kryeministrit apo në kabinetin e tij, realiteti është totalisht i ndryshëm. Okej, Silva Caka, deputete LSI-s, më mbrëmë si erdhe. Kënaqësi, Silva, që të kam gjithmonë në studio, por LSI-a është si veshka në mesdhjamit, ju jeni në rregull, sepse këta dy të mëdhenjtë ç'a do të bëjnë? Sytë nga ju i kanë. Andi, ju bëve komplimentën në duke e thënë dhjama? Jo, jo, shka mes dhjamit është shpreja tani, nuk është... Jo, në fakt, ma shumë rehatia ose komfortin dhjetë për shkak, sepse ne jemi ende në një proces të brëndë që më riorganizimi, kështu që nuk e shofë në këtë sens që sa po e përshkrove, Landi, me thënë të vërtetën. Kalkulimet, kalkulimet, ju nëzirin komod, këtu e kisha fa. Kalkulimet e të tjerve, se ne ende s'kemi filluar me kalkulimet, me thënë të drejtën. Ne jemi në fazën e sa po e përmëndatë, me thënë, ne kemi përfunduar në 2016, në 3-4 djetorë, mbajtë konventa komtare zjedhore e jona, ku përfundua zjedhje organeve më të lartë e drejtuse të Lëvizje Socialiste për Integrim, dhe ne tani jemi në fazën e një riorganizimi në gjdo bashki të vendit. Konkretisht, po të them që do të niset me bashkinë e Tiranës, i bashkia me madhe dhe pase do të vazhdoj riorganizimi i çdo strukture në gjitha bashkitë e vendit, kështu që në momentin që do të mbaroj ky proces, praktikisht ka ardhur koha kur çelet zyrtarisht fushata zgjedhore, atëherë ndoshta le të themi që në fakt ne po jemi gati për fushatën zgjedhore të 2017. Faleminderit. Në këtë këndvështrim e shoh. Po, faleminderit. Apollon Baçi akademik, më mbrëmë mëserë. Profesorit gjove të tre deputetet. Ne kanë dëgjuar bëse edhe herë tjerë, si edhe theti, apo ja? Po. Dhe me pak fjalë, si do ta analizoni? Do thënë, a janë të përgatitura për këtë vit, ka që të ngjeshu që është vit i rralë, me këtë kalendar politik, ka që të ngjeshu? A të bëjë një pyte pëse është ngjeshu nga që do zgjidhët avokati popullet, se të rënditë disa gjerë. Për mua vetëm një gjerë, presidentit dhjetë që nuk do jetë aji që është me qënë se zgjidhë parlamenti. Ata kuptohet që se është. Nuk janë evenimente këto. Vetë me gjë që ka se vjetë... Zbatimi reformës të drejtësi, profesor? Okej. Si do zbatohet bërda vitit? Lejo, profesori, që në bëjë dhe në ndryjurët tilu, në? Jo, do për me lejo e mua të thëjmë që reforma në drejtësi do filloj ndoshta... Zvetingu është procesi me rëndësishë? Se është vetingu procesi... Aty është kontroli i njërzve të drejtësisë, aty fillon? Që do bëhet me këta drejtësia jonë? Do thëtë me kemi të zëmë 500, 5.000... Qëfar ka ndohë deputetet për vetingu? Që do bëhet me këta që janë? Do thëtë do silën, për shumë, Gjermania e Lindjes, kër kaloi që fitoj pavarësin, të gjithë gjyhtarët u eksportuan nga Gjermania përëndimit, u vendos një standart dhe një gjithë tjetër. Do thëtë po me këta, këta janë të këqit, që anatemohen, që shahen, që bëhen, andektit. Me këtë do se vëndsojnë ta? E mendonë këtë gjë? Me një... Nuk e shohët në gjë ku se disi do thëtë mund tjetë ndoshta fillimi diçkaj, si vjetë. Po, këto të tjera të avokati popullet nuk e di se do të ndryshoj jetë a komisio tim për zhjelë për avokati popullet x... Një atë të fundi më se vërë fillim, profesor, atë lutë. Me felicje atë. Atëre, nga do të afillojmë, unë o thështë të gjë që zgjedhjet po, janë evenimente... Se presidenti nuk është? Ja. Jo? Ja. Presidenti është figurë për mua. Ka në një rol të e për të rëndësishmë, do tjetë vetëm një gjë që do ketë më thuje për shëmbullu. Presidenti, dhe vidashi ka qënë nga ana e pëdës. Dakord? Cili është kontributi ti për pëdën? Nga dhja zgjedhve. Këtë herë do tjetë nga anë e pësës, cili do tjetë dobija, cili do tjetë dëmi, unë nuk jam në gjëndi që të kuptoj një dhe e dyta, nuk është evenimenti cili të emocionon që dhe dihet a mund fitoj, apo mund mos fitoj, dihet që do fitoj e që do vjet, dihet që do jetë nga anë e majtë, presidente, do bëtë monokolori, do ike një institucion për dësë, po, kaqë, po, për mua ajo që është më rëndësi si vjetë, janë zgjellë, një, edhe sjellë Donald Trumpit,
në lidhe me Evropën në mënyrë të veçantë dhe Ballkanit. Ballkanit. Edhe ka filluar të ndihet gjithashtu. Kosa Barjaba, akademik, më mbrëmë më sërët. Mbrëmë. Shkurt për hyrje, si e shikoni këtë kalendar të ngjeshur politik, përveç asaj që tha profesor Baçi që nuk e qonë ka ishtë ngjeshur? Nga ajo arad ngjarje që përmendet ju, natyrisht ka ngjarje më të rëndësishme, ka ngjarje më pak të rëndësishme, po to që ngjarja më e rëndësishme janë zgjedhjet parlamentare, sepse ato do të konfigurojnë qeverisjen e ardhshme dhe rrugën e ardhshme të Shqipërisë. Dhe ju më vjen të pyetni që nëse janë të përgatitura ose nëse Shqipëria është e përgatitur, mendoj që pavarësisht vlerësimeve, vetë vlerësimeve që mund të ketë partitë politike, por për mua partitë politike nuk janë të përgatitura sa duhet në momentin për betejat politike dhe zgjedhore që ka 2017-a. Po? E dyta, duke mos qenë sa duhet të përgatitura, janë në mënyrë të pabarabartë të përgatitura, sepse ka që disa forca politike janë më të avancuara. Me fjalë që dy janë pa përgatitur. Po, janë në mënyrë të pabarabartë, sepse qeveria duket më e karikuar dhe më me një agjendë më të dukshme. Dhe ti konsta e ndjen këtë, që qeveria është. Po ndjen, është rëndësishme që e ndjen qytetarët. Dhe por ajo që është më e rëndësishme është që duket edhe pse zgjedhjet janë shumë afër, partit nuk ju kanë dhënë, nuk kanë përcaktuar tërësisht rregullat e lojës. Dhe diskutojnë akoma për rregullat e lojës, gjë që është një edhe infrastruktura zgjedhore, gjë që është një problem. Dhe një çështje që duhet ta zgjidhin. Sepse nuk mjaftojnë vetë përgatitjet e tyre, pra ekipet do dalin në fush, por janë po aq të rëndësishme sa është përgatitja e ekipe, po aq të rëndësishme janë edhe rregullat e lojës. Okej. Okay. Alen Xhelili, gazetar i intervistës në UTV. Mirëmbrëmje më sërët. Mirëmbrëmje. Nëse qërë para, Alen, si duke që nga ajo që i merë gjithë intervjisa, t'je s'kele njeri pa marë, t'je është vetë. T'jo ajo për shtybjet në fund. Do jetë më mirë gëmë shtybjet. Do t'a bëjt për. Lëndi, unë t'falenderoj. Shqipa, pikë s'pari më duken, nuk e di, më gjithë gjykimin ti modest, më duken gjithmonë kampet politike, partit politike, më duken gjithmonë të gatshme për zjedhje dhe të gatshme për të drejtuar. Klasë për politikën shqiptare. Do shta për të dalë dhe pak kundër nga saj çfarë tha profesori. Unë do të shikoja në optikën që a janë qytetarët në 2017-ën gati për të drejtuar kutive të votimit me një mentalitet dhe me një mendësi tjetër, për të gjykuar drejt mënyrën si ka qeverisur kjo majorancë dhe mënyrën se si kjo opozit ka bërë opozitarizmin, sepse edhe opozita është në lupën dhe në vëzhgimin e qytetarëve, sepse është qeveri hije dhe sa do të bindi për nesër. Dhe unë doja realisht më shumë ti mshoja faktit që me të vërtet janë zgjedhjet para dhe është ngjarje shumë e rëndësishme, por primare janë në rregullat e lojës. A do t'i japi garanci ky parlament me ndryshimet e reformës zgjedhore, gjë që është në datën e skadencës, po themi, dhe që përpjekje nuk ka të sinqerta për ndryshuar rregullat e lojës ashtu siç duhet, që mbas kësaj të derivoj një parlament më mirë se ky që ishte, mbetet për t'u parë. Është pikpyetje e madhe. A do të kemi fenomene negative, sikur se kemi patur në këto zgjedhje, proces të manipuluar, shitblerje vote, rezultat që nuk mbaron kurrë në kohë, por zgjatet në kalendat greke, ndërkohë sikur të jemi 10 milion banor, pra ka probleme më esenciale se sa në thelb, a janë apo jo gati partitë politike për zgjedhje. Në gjykimin tim janë gati, sepse kanë një organizëm të mirëfillt, një organizëm të mirëfillt, të ndarë në shkallë hierarkike që janë gjithmonë përgatitur, edhe për zgjedhjet parakoshme që qofshin ato, por edhe për zgjedhjet normale. Okej, okay, faleminderit. Të ndjekim këtë moment e insertin më të zgjeruar për ngjarjet politike, agjendën e vitit 2017. Të ndjekim dhe kthehemi në studio. Ngjarjet politike që pritet të ndodhin në vitin 2017, janar, nis aplikimi i reformës në drejtësi. Pothuajse e gjithë vitit 2017 do të jetë viti i zbatimit të reformës në drejtësi. Ngritja e institucioneve të reja të drejtësisë, por më shumë se kaq, nisja nga puna me vetingun do të sjellin impenjim maksimal të forcave politike. Përzgjedhja e emrave, votimi në komisione parlamentare, votimi në kuvendi gjyqtarëve, prokurorëve dhe drejtuesve të institucioneve, pritet të sjellë përplasje politike mes majorancës dhe opozitës.
20 janar, marrja e detyrës së presidentit të SBA-ve Donald Trump. Marrja e detyrës të presidentit të 45 të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump ka ndikim edhe në Shqipëri. Kjo edhe për faktin se kryeministri Edi Rama u shfaq hapur kundër tij gjatë fushatës elektorale. Kjo solli një reagim të opozitës duke cilësuar skandal këtë qëndrim. Deri tani sipas mediave, por jo zyrtarisht, është shkruar se në ceremoninë e marrjes së detyrës së presidentit Trump do të jetë kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu, ndërsa nga Partia Socialiste do të jenë ministri Blendi Klosi dhe deputeti Ervin Bushati. Janar, zgjedhja e avokatit të popullit. Në fakt, procedurat për zgjedhjen e avokatit të popullit kanë nisur që në muajin dhjetor 2016, por zgjedhja pritet të kryhet në fillim të këtij viti. A do të ketë një mandat të dytë kreu aktual Igli Totozani, apo do të jetë një avokat tjetër i popullit? Pritet që mazhoranca dhe opozita të kenë përplasje për emrat kandidat. Mars 2017, 20 vjetori i trazirave Mars 1997, është një çështje që më shumë i shkon thënies së ish ministrit të mbrojtjes Safet Xhulali, sipas së cilit kjo dosje nuk ka për tu hapur kur. Por cili është qëndrimi i të majtës dhe i të djathtës për këtë ngjarje, nga e cila shteti shqiptar u thërmua dhe sipasoj pati mbi 1500 të vrarë dhe 10000 të plagosur. 28 mars, zgjedhja e presidentit të Republikës. Sipas kushtetutës, më 28 mars nisin procedurat e zgjedhjes së presidentit të 10 të Republikës, procedura që detyrimisht duhet të përfundojnë më 3 maj. A do të jetë presidenti i ri një kandidat i përzgjedhur nga mazhoranca apo nga opozita? Pritet që kjo të sjellë zhvillime mjaft interesante në politikë. 18 qershor, mbajtja e zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare. Finalja e finaleve të ngjarjeve politike në vitin 2017 pritet të jenë zgjedhjet parlamentare. A do të marrë majta një mandat të dytë apo do të fitojë opozita? Me këtë do të bëjë aleancë Lëvizja Socialiste për Integrim, sërish me Partinë Socialiste apo me Partinë Demokratike? Betejë pothuajse ka nisur dhe rezultati i zgjedhjeve pritet të sjellë zhvillime interesante në të tri kampet politike. 28 nëntor, 105 vjetori i shpalljes së pavarësisë. Më 28 nëntor 2017, shënohet 105 vjetori i themelimit të shtetit shqiptar. Është një ngjarje sa kombëtare, historike, por edhe politike. Të gjitha rastet jubile të 28 nëntorit, të gjitha forcat politike, sidomos ato që kanë qenë në pushtet, kanë synuar dhe kanë bërë politik. Nuk besojmë se ky vit do të ketë përjashtim. Janar dhjetor, hapja e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Është ngjarja politike kombëtare më e rëndësishme edhe se zgjedhjet parlamentare. Hapja e negociatave për antarësim është një stacion i rëndësishëm historik në udhëtimin e Shqipërisë për në Bashkimin Evropian. Natyrisht, kjo temë konvergjon të gjitha betejat politike mes mazhorancës dhe opozitës. Faleminderit, kthehemi në studio, zotë Gaçi. Kthehemi edhe një herë te agjenda politike. Cilës betejë nga gjitha këto, do të thonë, keni më shumë atë karikimin tuaj. Natyrisht, zgjedhjet parlamentare, po përpara sigurisht. Po zgjedhjet parlamentare kanë disa derivate të tjera, sepse reforma e drejtësisë, zbatimi i reformës së drejtësisë. Sigurisht, sigurisht. Është primaria, bile do jetë edhe kal betejë edhe për këto zgjedhje. Reforma e drejtësisë është një reformë shumë e rëndësishme, është një reformë ku që ka angazhuar shumë energji, ka një pritshmëri të jashtëzakonshme, 97% e popullsisë priste pret reformën drejtësi. Për herë të parë kemi tentuar me ndihmën e gjithë faktorëve ndërkombëtar dhe gjithë specialistëve, ekspertëve të brendshëm të bëjmë një reformë të pavarur për herë të parë që të funksionojmë vetvete. Pastaj do ketë probleme, është tjetër histori. Po ta zhveshim kontrollin e drejtësisë nga një person. Që kur është kriju shteti shqiptar, nuk ka pas ndonjëherë drejtësi. Kur ishte Zogu e kontrollonte Zogu, erdhi Enveri, vende një krye prokuror nga evente dhe ai kontrollonte gjithë piramidën, erdhi Saliu, gjën e parë që bën, ditën e parë që vinte në pushtet, kapi sistemin e drejtësisë. Po, sa keni ardhur ju viti 0, sa erdhi ju? Jo, më nuk e kam Saliu këtë. Jo, le ta vazhdoj. Filloj me të parën, me të dytën, me të tretën, ta vazhdoj me të katërtën. Ju çfarë bën? Po, mbar. Dhe Rama mund bënte të njëjtën gjë. Mund të bënte apo e bëri? Ta mbaroj? Jo, më do, po ministri mund të bënte të njëjtën gjë. I ka pasur të gjithë numrat. Ne kemi një majorancë prej 90 e ca deputetësh në parlament, po duam, por nuk deshi ta bënte këtë gjë. Domethënë në variantin me vëra ç'a donë po ç'a. Atëherë ç'a ç'i duhet të reformojmë për çfarë kemi mund ta në këtë vend ku të gjithë të servilosen edhe pak shkak.
Kështu është Shqipëria, edhe pa shkak të vetë. Do të kundërtën, mund ta bënte dhe nuk e bëri. Mund ta merrte pushtetin e mund të imponoi për të vendosur një kryeprokuror. Nuk e bëri këtë, por zhmontoi sistemin. Krijoi prokurori speciale dhe i rriti autoritetin për herë të parë Shqipëri prokurorisë. Prokuroria shqiptare është një institucion i centralizuar, ku prokurori përgjithshëm mund t'ia marrë dosjen rënd qafokut dhe ta mbylli pavarësisht se sa problematike, pavarësisht se sa ashtu. Kjo nuk ndodh në asnjë vend botës. Ti e din Itali që i hapte çështje penale Berlusconit, një prokuror nga Palermo dhe nuk kishte shans ta mbyllte, ai ishte kryeministër. Këtë gjë, këtë sistem ne futëm për herë të parë Shqipëri. Tashi e bëri Edi Rama këtë, e bëri Edi Rama këtë. E bëm neve si forcë, e bëm neve. Do këtu kanë qenë gjithë partitë, këtu kanë qenë gjithë udhëheqësit deri më sot. Dhe gjithë kjo gjemi po mos e thoj, po donim ne bënim dhe ne ashtu. E ka centralizuar, nuk, po jo, ishte, domethënë, keq kuptim. Faktet janë krejt kundërta. Ishte në Shqipëri për 100 vjet, a ka qenë centralizuar? Ka një kronologji krejt ndryshe. Sistemi i drejtësisë? Apo jo. Mos e thoj 100 vjet, kemi pasur Humnera, ngritje normale, Europa. Absolutisht, drejtësinë kodën e verit. Jo, jo. Po çfarë? Do nuk ka ekzistuar shteti. Se kod Saliut e quaj drejtësi me 21 janar. Ore, gjithçka sa erdhi këtu. Ke 2 vjet që po zgjat reformën drejtësi vetëm prej tendencës për ta kapur. Ne nuk kemi ardhur nga qielli. Jemi po njësoj, po qëllimet i kemi ndryshe. Zoti Gaçi. Atave nga qielli keni ardhur. Zoti Gaçi, për marrjen e detyrës së presidentit Trump, kur u zgjodh Trump, një sekondë, pyetje, kur u zgjodh Trump president, ka fshove një gjë. Unë isha i pari që urova hap Facebook-un edhe në gazetën online. Mbasi u zgjodh. Masi u zëtë dhe rama uroj, që, po them, para. Unë kam qenë për një lojnë ndryshimi. Do më jo se asë marrë vesh nga putë. Unë vi nga një botë reale, edhe nga bota që jam marrë me biznes, nga jeta reale e qytetarve, jo nga status quo-ja. Pase biznesmen të tjerë president Amerikës, e? Dhe shikoja një qikë me pragmatizm, nuk e kisha me Trumpin. Madje, president Amerikës ka qenë dhe roba qeps, të dishtë. Sigurisht. Po nuk e kisha shumë me Trump. Dëvëvarë. E para u kryua një frym si e kontroluar më duk mua në gjithë botën, nga gjitha mediat, nga gjitha klasët politike. U bo një gati si teatr, ajo fushata që mua më bezdiste. Kur dite një aktor, një roba qepës, një këpucarë, edhe gjithë propozonin Hitlerin që ne, për ne, do ishte shumë herë më mirë të ishte zgjedhur Hillary Clinton, për ne si shqiptarë. Jo vetëm për atë që ka bërë Billy. Po pse pse s'doje Hillary-n ti? Unë nuk është se s'doja Hillary-n. Po doja Trumpin që kishim se Hillary. Trump doja ndryshimin e Trumpit. Nuk jam dakord me edhe me rezultatin e ndërhyrjeve ndërkombëtare, për shembull problemet në MSD. Tashi Amerika do s'do është superfuqi, ka edhe ca detyrime, nuk ka detyrim. Nuk ka si gjëja të tjera, nuk ka detyrim, nuk ka detyrim vetëm për të mirën e popullit amerikan, ka detyrim edhe për të mbajtur një lloj rendi në botë. Që tash këtë nuk mund të tërhiqesh edhe të mbyllesh tek shtëpia jote sepse ka pasoja. Dhe pasojat i pam edhe në botën arabe edhe së fundi edhe në gjithë zonën e në është konfirmuar pjesëmarrja përveç e zotit Klosi dhe Klosi. Pse këta dy në nivele natyrisht, zoti Klosi është antar kryesia. Antar kryesia. Po mi pa, da në se ka kryeministri. Se keni kap do, gjithmonë, se keni kap... në ato nivele kam vajtu, gjithmonë. Si? Nuk ka vajtu një nivel kryeministri. Zgjedhja avokatit popullit, se po i marrë në renditje kohore. Unë, e unë renditje... në mi qikë, jo, unë jam dakord me zotin Apollon, zgjedhja avokatit popullit është procedurë, ne e bëmë konkurs e rës që kalonë. Zgjedhja presidentit Republikës. Funkcionoj, doli që konkursi nuk ishte që në teatr, për doli që funksionoj dhe avokati popullit besoj ka qenë shumë i pavardhur, shumë dinjitos për punën që ka bërë në këto vite, nuk besoj se ka njëri që ta kontestoj këtë, pra edhe kjo është një merit e partisë. 28 mars, 3 maj. Me të njëjtën nuk pëlqeu. Me të njëjtën formulë do zgjedhim avokatin e popullit, ku kemi dhënë garanci që do e bëjmë. Kush është kandidat, mos është? I njëti? Nuk e di. 28 mars, 3 maj, president i ri. Akur me vetë kërkesë. President i ri i Republikës. President i ri i Republikës. Ose mund t'jetë dhe aji që është? Jo, aji që është është një kryetar në hije i Partisë Demokratike. Ka punon çdo ditë për Partinë Demokratike, po kjo nuk ka rëndësi kjo. Kemi pas shumë president, disa president, të gjithë, do më të pak të njemi të gjithë në unison, që ka edhe një që ka bërë diferencë, që ishte Alfred Mojsiu. Një president i zgjedhur me një lloj konsensusi, po me të njëjtën formulë, po me dëshirën e mirë për të gjetur një kompromis. Me konsensus atë. Dhe funksionoi. Besoj që do gjejmë një njerëz dinjitos,
një njeri serios, patriot, dhe mos bëj, të bëj punë e presidentit, mos bëj punë e... Kush kjo që pas ka tërë këto? Kush kjo shqiptari që pas ka tërë këto, zotë Gaci? Po ja, në prejtë mësiu aty ishte. Aty ishte. Sot e respektojnë gjithë, i vetëmi president i respektuar në Shqipëri. Gjithë atë... Dignitoz? Apo? Dignitoz është, një shalë. Pse, me topin, se mendimi kjo? Jo, unë thash atë. Jo, unë topin ishte më shumë partijak. I kujt? I PD-s. Ajo i PS-s. I FRT-s. 20 vjetori i marsit të 97. Unë sa di do kandidoj me ju, a, këte herë. 20 vjetori i marsit të 97. Ka që ndrim, do dhe partija socialiste, ndryshe nga jo që ka pasur kur në pushtet, nuk ka qenë kryeministër Edi Rama, për ka qenë Fatos Nana, në pandeli majë. Ajo, për mu është një nga gjarat më të rënda, ti, Volant. 97, unë jam mbuloj me si i deleguar i kryeministrit dhe i majorancës, mbuloj investimet italiane në Shqipëri, thithjen, promovimin, gjithë procedurën. Po, e kemi... Edhe kemi pas goxha rezultate, vazhdojmë të kemi, sepse është e vetëm një mënyrë. Por nuk e ke idenë që vazhdojmë akoma ndjejmë pasojët, jo vetëm në Itali, po në gjithë Europën, të imazhit që kemi kryu në 97. Plagët tona ne arritëm të imbyllim, sepse dalim, jemi i popull në imësuar me emergjenca, i popull në mësuar me hale, me sakrifica, me munges shërbimesh. Ishim skëter, po ishim edhe më skëter për para, dhe arritëm të rikuperojmë edhe për shkak të energjive, popull vital, që punon, harron, atë të kaluarën, shikon për para. Po në botë, ne kemi vetëm atë kartolin që me zorë, po arrim të jashkullim me shumë, mundohu të bësh një eksperiment. Shko merë një mikun tënë në Francë ose në Suedi, dhe thuj, ajde i ketë gjitha të paguara, ajde në Shqipëri viziton. Sa kohë të duhet të ambush shpëndim, miku tënë me gjitha të paguara që të vijë Shqipëri, se ka atë kartolinën në 97, se kur thonë Shqipëria, mendojnë atë. Dy data mendojnë, 90-ën atë anijet, por që ishte 91-shin dhe 97. Na din, do më thonë, ja, unë po mere me këtë ekspozitën e kryeveprave të artit italian, nuk e ke iden, bëhen 50, 60 telefonata, e-mailet, ditë për ditë, orë për orë, për shkak të sigurisë, sepse kanë sjell kryeveprat këtu dhe janë në panik gjysmë e Romës. Kërkuan fugona policie, para dhe mbrapa për qëqëruar nga Durrësin Tiranë, ndërkohë që Shqipëria është shumë më e sigurt se sa Napoli apo Palermo. Ndërkohë ky është imazhi. Unë kemi hequr picirin një vit të tërë, me siguracione, me investime, me kushte, do më thënë, okay. Shëri bërë gjithë gjëja, për të arritu për të bërë të. Përzje? Po të jo, kam edhe një rast tjetër, unë djejshë, pardjejshë në Milano, po punoj dhe kam sjell, grupin më të madh, do më të katërin në Europë, më të madhe në Itali të turizmit, që është një nga gjërat më të mira që i kanë dohë në erë të s'ka lidhe. Janë disa gjëra në proces. Do të thotë ti po na tregon këto gjëra që bëm si projekt. Jo, po flasim për 97-ën. Po. Është grupi Alpi Tour. Është grupi më i madh në Itali, i dyti është 30% e kësaj. Nuk e di se sa miliona turist qarkullojnë për vit. Për herë të parë, mas 30 vjetësh do fusin në Shqipërin vend ku të orientojnë italianët për të ardhur në Shqipëri dhe kanë dy paketa për 97-ën dhe kanë aprovuar për tyr me investime. Më është dashur një vit për të sjellë CEO-n e Alpi Tourit në Shqipëri, me ndërhyrje nga nivellet më të larta me senatorë, me deputet, sepse e kishte imazhin që janë njerëz të emancipuar, kanë rezorte në të gjithë Afrikën, në gjithë botën, pra nuk është se janë njerëz të paditur dhe të paparë, dhe kur vinë në Shqipëri nuk e konsideronin, pavarësisht se e kishin këtu për turizëm. Dhe kjo për mua është ndryshim historik. Domthonë ata erdhën, janë shumë surprizuar nga të gjitha, nga shërbimet, nga njerëzit, nga historia, nga kultura. Ne jemi vend kaq i vogël, ne jemi koncentrat historie. Koncentrat historie, koncentrat bukurisht natyrore, koncentrat energjie pozitive që kanë shqiptarë, që kudo ku shkon, del me një jashtë. Dhe për të pruar një italian këtu, investitor, që është në gjithë botën, është mes të Afrikës, ku të hanë gjallë njerëzit, nuk vinë në Shqipëri. Disa kanë dikua dhe biznesmeni që shkoj me barrel, iku nga Shqipëri. Në Itali unë hapa një ekspozit, kërë kam qenë drejtori institutit, po në mëndër që u panga 150.000 vetë. 150.000 vetë nuk ka aqë vizitor muzeo kombëtar. Kanë qenë që nga president. Sa? 1.000 në muaj ka maksimumi galeria. Po, dhe 150.000, po jo them që ishte aty, dhe i pari që ishe presidentit Napoletano. E dirë. Kërë jam këthyër këtu edhe që u bë gati falës, komplet me gjitha ministrja e juaj, mua më qiti gati si trahti kombëtare dhe gazetat që ja që po bënë Shqipëri. Cile ministrë?
Ministri i Kulturës. Po, kulturës. E ekspozita ka qenë shumë e suksesshme, unë e di shumë mirë. Ka qenë, po do thotë se një gjë që e bën PD-ja, e vetë mirë. Jo, pati probleme me kthimin në Shqipëri, ka pas shumë probleme. Dhe unë doja të kontraktoja të njëjtën firmë transportuesish për kryeveprat dhe nuk pranuan sepse akoma e mbajnë mend problemet që patën me transportin edhe me siguracionet edhe me. Nuk kemi pas probleme. Okej, se dojmë. Kemi publicitet në këto momente. Publicitet fjala për ju më pas zënë ndajmë. Faleminderit, kthehemi në studio. Po, zonja Rahida Armata, që mua asnjëherë në vetë të mbiemi. Zonja Preçi vetë të thosha sëri. Shiko, Landi, unë kam qenë e ftuar në këtë studio edhe pa qenë deputete, kështu që ky 2 vjeçar pothuajse ka ndryshuar shumë gjëra në mënyrën e të parit gjërave, kënd vështrimi pjesa politike dhe nuk doja t'i ndërhyja kolegut në fakt dhe nuk është mirë ta vazhdoj gjithmonë aty ku e la, po në mënyrën se si shprehet mazhoranca, nuk dua të përqendroj sepse gjuha e kolegut Gaçi është gjuha e kësaj mazhorance në fakt, është gjuha e Edi Ramës. Nuk di, domethënë çfarë emocioni është të qeshësh apo të qash, sepse të shprehesh. E rend ke për zotin Gaçi, po. Po që është kjo vëtë ashtë që vazhdojmë, që ke për tënë që kemi mua? Po që se vazhdojmë në të njëtin kronologi, ma u dhe argumentin edhe jemi në vegu. Si që e ju e filluat për t'i ndjekur në gjarët një nga një, reforma në drejtësi, kushdo që dëgjë nuk e nderon as zotin Gaçi, as një nga kolegët e ti, sepse kemi një kalvar, dy vjeçar që po zgjat kjo reform. Se keni dhe një konsensus. Absolutisht, është Partia Demokratike, është zoti Lulzim Basha, që ka rezistuar, është opozita, është Partia Demokratike që ka rezistuar fuqishëm për të arritur atë rezultat të mos kapjes dhe akoma jemi akoma të pasigur, sepse asi gjësu dhe ashtu siç specifikohet, asnjë gjë nuk u ndryshua, janë ndryshuar shumë gjëra, duke filluar që te BKH-ja, kishte një tendencë për ta kapur që nga fillimi, dhe të shkosh me variante të ndryshme, të rrëzohen poshtë, të kthesh prapë të mos që nga fillimi të mos e tentosh, të mos e pranosh bashkëpunimin e opozitës, gjë që nuk është e vërtet që këta do të arrinin të kalonin për shkak të numrave, pa sepse shoqërzotit nuk lejojnë ndërkombëtarët që një reformë kaq e rëndësishme kalonte sepse do ta kishin bërë. Është e vërtet që ata nëse do ishte vetëm çështje numrash, aq sa kanë këta mbi 71, mbi 73, 84 vota do ta bënin, por nuk e bënin dot pa opozitën. Dhe në këto kushte, opozita ka qëndruar fort me ekspertët e saj për ta shpëtuar reformën në drejtësi nga kapja e kryeministrit, nga kapja e ministrit të brendshëm. Po e shpëtojmë fakt? Kemi avancuar mjaft, kemi shpëtuar mjaft, tani jemi te vetingu. Problemi i vetingut që vazhdon shqetësim edhe për Partinë Demokratike është, si do jenë ata që do meren, ata që do përzidhen prapë se prapë për ta përvetingun, a janë ata nga i kontingent që i shpëtojnë apo e kalojnë vetë testin e vetingut? Kush meret me vetingun? Ke vetingu dhe prapë janë shpëtuar mjaft, është bërë shumë në këto dy vite dhe falë bashkëpunimit vetë ekspertve tanë, vetë Partisë Demokratike me ndërkombëtarët. Me te vetingu kemi insistuar shumë dhe aty ishte pika që përplaseshim me Partinë Demokratike, aty nuk çeduam, sepse Partia Demokratike propozonte që vetingu ta bëjmë neve 3PS-ja dhe 3PD-ja, e kaluan realisht për hir të numrave, në qoftë se ju kujtohet, dhe u quajt antikushtetues. Zgjedhja marrja e detyrës së presidentit Trump, është konfirmuar që kryetari Basha do jetë në ceremoninë e inaugurimit? Unë nuk kam në informacion të sigurt, nuk e zyrtare, por... Zoti Basha po ishte edhe në Denver me ke Hillary, ke konvent e Hillary, të pa.
Çfarë lidhje ka? Jo, po se te komenta Trumpit ishte. Kjo është një tentativë, normalisht duhet të ishte. Kjo është një tentativë për t'i bërë të gjithë bashkë në një vorbull dhe për të mos për të larguar atë. Është parti e djathtë. Jeni mos e hapte Trumpit se jeni më keq konservatore. Se ju thatë mos o zotë edhe zgjidhet president. Po po dakord, çek bar për fondin e partisë e majtë dhe jemi ka partisë demokratike apo të drejtën të ndërhysh në zgjedhjet e një shteti me demokraci qindra vjeçare, edhe të japësh mend edhe të korrigjosh apo të vlerësosh kandidaturat, është gjëja më skandaloze që i ndodh një vendi të vogël si Shqipëria. Moza, për zgjedhjen e presidentit të Republikës, se këtë avokati popullit nuk e llogarisin fare. A je dakord me atë që tha zoti Gaçi që un jam dakord që i gjithë ky vit ka qenë zgjedhje e drejtë. I gjithë ky vit është kaq e rëndësishëm për ne, duke filluar spari të përqendrohemi tek zgjedhjet parlamentare. Të gjitha kanë lidhje me shpëtimin e që zgjedhjet janë të lira, të ndershme dhe të shpëtojmë nga një mazhorancë që ka qeverisur me krim, me korrupsion, me shantazh, me drogë, me të gjithë. Ja, ja, thuje këti mazhorancë, jo nga mua. A i di dhe të gjithi din, sepse janë të renditur, Shqipëria është në statistikat skandaloze për, kemi rezikuar edhe liberalizimin e vizave. Doli Basha pa kofshet sa ngroje, i latë me groje kofshet të. A i latë me ngroje, edhe kjo, s'ka Shqipëria, e latë Shqipërin të regull të, me rendë. Ke vetëm në të fillim viti, 10 ditë ka hyrë 2017, dhe vetëm shiko se sa drogë po të kalon kufirin dhe po përshkron Shqipërin, detin shqiptar dhe po hidhet në Itali, Greqi, mbi 4 tonë deri tani është statistika në 10 ditë vetëm droga që i kën nga Shqipëria. Pra, absolutisht, e kanë renditur Shqipërin, e kanë rrjeshtuar, i kanë shkru në faqet zezë të historisë, jo vetëm Balkanit, po të gjithë Evropës. Kemi një rekord largimesh masive, pse ikin Shqiptarë? Kush mund të më thotë mua sot në 2017, në vjetë në 2016, kjo ikje masive, kjo çpopullim masiv i Shqipërisë, vetëm se këtu s'ka siguri, këtu s'ka ekonomi, këtu s'ka shpresë, dhe gjitha këto janë përgjegjësi e qeverisjes, nuk janë përgjegjësi e opozitës. Opozita është e përgatitur me platformën e vetë elektorale, me platformën që e ka parashtruar dhe saj mazhorante, për t'i parandaluar. Është edhe një autogol këtë, në i farë masës, nuk ka shpresë edhe nga ta që do vinë. Shpresa i ka larguar ata që ka nikë dërre tani. Në rrasë u mendoj që do vinë për dojë, dhe do t'a regulloj. Atëherë, unë kam një shpresë, po që se nuk ka shpresë farë që dy e keni gatuar. Shansi që do t'i jepet Partisë Demokratike është aji i zgjedhjeve. Kështu që gjithë kjo periudhë 4 vjeçare ka qenë një test i vazhdueshëm për këtë mazhorancë, për këtë qeverisje, për këtë keq qeverisje, le të themi, dhe pasojat po ndihen në këto që unë sa po përmenda. Përveç asaj, jemi të gjithë bashkë, gjithë fronti opozitar, bashkë me shoqërinë civile, bashkë me qytetarë që po e ndjejnë kurrizin e tyre, të gjithë këtë presion, këtë ekonomi, varfëri të tej skajshme, e cila kemi provat të mirëfillta, 2013, 2015, u pasua me shit blerje vote. Okej, do kemi mundësi për diskutuar akoma me gjerë, zërinë Cakra? Ndërsa për presidentin, unë do doja të prenoncuesha, unë për vete personalisht, jam për njëri kandidim të zotit Bujar Nishani. Kështë mendim personal? Është mendim personal, pavarësisht sepse prej arogancës së kësaj mazhorancë në cila i do të gjitha për vete dhe ka të ngjarje që do t'i humbi të gjitha, se i do zgjedhjet, i do pushtetin lokal, i do presidentin, i do avokatin e popullit, të gjithë. Së humbisni ju të gjitha? Jo, ne kemi numrat dhe i duam të gjitha. Si i merë kemi ne? Do t'i merë një sepse që nga 2008 ka ndryshuar formula për zgjedhjet presidentit. Unë personalisht, nëse vazhdojnë kushtetuta ta lejon që 20 deputet, a i që është në detyrë mund të kërkoj të rikandidoj, 20 deputet të propozoj një president tjetër, por kalvari pastaj i votave, ato 7 votat në duke i kemi. Për ju, LSI-ja, si pritet të menaxhoj flasë ngjarjet aplikimi, vetingu dhe zbatimi reformës në drejtësi, marja e detyrës nga Donald Trump, ka përfaqësues LSI-ja në datën 20 në
ceremoninë? Nuk kam informacione lidhje me këtë. Nuk ka gjë zyrtare. Zgjedhja e avokatit popullit, zgjedhja e presidentit, se ngjarjet e tjera do flasim më vonë. Zgjedhja e avokatit popullit është një procedurë që tashmë ka nisur në kuvendin e Shqipërisë, po, që në dhjetor, madje pati një shtyrje të afatit të pranimit të kandidaturave. Sigurisht me vetë kërkesë. Ka afat zgjedhja e avokatit popullit? Ka afat në fakt. Dhe... Kush është lim, do të thonë, fundi? Atëherë, duhet kishte përfunduar kjo procedurë, mirë po, Komisioni i Ligjeve ka një rol caktuar në këtë procedurë, çka do të thotë në momentin që u pranuan kandidatura dhe përfundoi procesi i pranimit kandidaturave, hyn në loj Komisioni i Çështjeve Ligjore, Administratës Publike dhe Drejtave të Njerëzit. Dhe ky komision sigurisht fillon vlerëson kandidatura dhe më pas ja paraqet ato, përgatit një raport veçantë dhe ja paraqet ato seancës plenare për votim. Mirë po, këtë radh, në të kundërt nga herët e tjera, për të cilën më duhet që të them personalisht nuk kam qenë dakord, pavarësisht se çfarë vendimarrje pati Komisioni i Ligjeve, pati një shtyrje të këtij afati. Personalisht nuk isha dakord, edhe për ta argumentuar këtë mosdakordësi ishte vetëm për faktin që nuk më pëlqen të vendosim dy standarde për të njëjtat gjëra, sepse në rast se do të shtynim afatin për pranimin e kandidaturave për avokat populli, atëherë do të detyroheshim që të shtynim edhe afatet për kandidatura të tjera që mund të vinë për institucione të tjera, qoftë edhe për këto të vetingut. Kështu që nuk më pëlqen të vendosim këto lloj standarde, sepse krijon pastaj një praktikë jo të mirë. Sigurisht, krijon një praktikë jo të mirë, e cila nuk na çon asgjë punë përveç se një kaos institucional. Tani jemi në fazën që në datën 19 presupozohet, 19 janar presupozohet që të përfundoj procedura e pranimit të aplikimeve dhe pastaj do të shkojmë në atë që duhet ta kishte bërë Komisioni i Ligjeve që në datën që në dhjetor të vitit që sapo lam. Çka do të thotë? Do të vlerësoj kandidaturat, sigurisht do të hartoj raporte për to dhe do të jam shpresuar. Deri në dhjetor, me aq sa unë mbaj mend, ishin 2 ose 3. Ndërsa nuk e dia ka patur kandidatura, nuk e kam ndjekur këtë çështje me prioritet, me thënë të drejtën. Tani aplikimi dhe zbatimi i reformës së drejtësisë duke nisur në vetingu, do të thonë cili është roli natyrë kur themi roli LSI-s nëpërmjet deputetëve në komisione dhe në parlament. Roli i Lëvizjes Socialiste për Integrim është edhe i deputetëve të saj, i përfaqësuesve të saj, është ashtu siç është edhe roli i gjitha forcave të tjera politike. Pra ne do të luajmë atë rol që na takon, sigurisht pa dashur që të as të kapim politikisht sistemin, edhe as ta cënojmë këtë që së bashku realisht, unë mendoj që së bashku ne ndërtuam, ishte një konsensus shumë i madh i arritur dhe realisht edhe i proklamuar edhe nga kryetari i kuvendit, edhe nga njëkohësisht edhe sekretari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, i cili u arrit në mesnatën e 21-22 korrikut. Kështu që besoj që ose të paktën shpresoj që edhe për çështjet e tjera siç është vetingu, zgjedhja e çu thua 17-18 dhe votimi me 140 vota 21-22 apo jo Kosta? Po nuk bën vend analogjia. Jo, po është vetëm një ngjarje politike. Po sepse është e vërtetë, sepse është një historian tash ishte sa kështu. Landi. Jo, po kështu është. Landi, ajo nisi në 21 korrik dhe rezultati do të thotë po, s'mendim keni për listën e hapuna e mbyllën që treve. Besoj se pyetja s'është për mua. Jo, për ty në fillim. S'ka për më që je duke. Patjetër që un jam shumë dakord për listat e hapura. Sinqerisht jam shumë dakord për listat. Jo vetëm Landit lutem. Mund edhe pse? E pikërisht këtë doja të argumentoja. Jo vetëm për faktin që është një qëndrim i grupit parlamentar që unë aktualisht përfaqësoj, po sepse realisht do doja që si thoshte Trumpi, let's make America great again. Edhe ne le ta bëjmë parlamenti great again, ashtu siç ka qenë, edhe listat e hapura ndihmojnë për të përmirësuar sigurisht cilësinë e përfaqësuesve në parlament. Po dukun nis nga Trumpi. Po ju çfarë mendoni? Unë mendoj që në Shqipëri ajo është provuar, edhe duke njoftë edhe terrenin, besoj që do ketë pasoja. Tashi kjo ngjit pak për shkak të zhurmës që është bërë me mbi këtë parlament. Por normalisht edhe zonja Silva, në qoftë se do kandidonte në një zonë të vështirë rurale, do ta kishte, pavarësisht se kush është e çfarë kontributi ka dhënë, do ta kishte shumë të vështirë të fitonte krahasim me një kandidat që mund të ishte i fortë i lagjes ose kryetari i fshatit. Siç ka ndodhur në Dom, sepse ata pastaj jetën e kanë prapë me të fortin e fshatit, dhe në Shqipëri akoma, sidomos në zonën rurale, akoma po pse duhet caktuar Silva ke akoma funksionon. Sa duhet caktuar Silva në zonë të keqe, jo në zonë të qetë. Shembulli
Jo, po do jetë diku do duhet të shkojmë se edhe te zona e keqe nuk do të çojmë një person të keq për ballat të keqë të fshatit. Si person i mirë do të shkonë në zonë të mirë. Jo, mora si si këto rrugë që më të mirë. Unë mendoj që në zonat e këqija duhet të shkojnë njerëzit më të mirë akoma. Po Shqipëria që thon kulturale dhe shumë lishur nga kjo. Jam për listat e hapura dhe ndjenin tim edhe leadershipi, edhe zoti Basha nuk ka shprehur ndonjë kundërshtim, nëse kjo bie në dakordsi me gjitha forcat politike, por vetëm se për të shmangur këtë argumentin që shikohet te zonat me të fortë apo zonat me përpara se të diskutojmë pjesën e listave të hapura apo majoritare, unë them që duhet jemi shumë më këmbgulës në sigurinë e votës. Do ta diskutojmë këtë më zonë. Do ta diskutojmë vetëm për zgjedhjen. Do ta diskutojmë. Vetëm ashtu jep për të shtetë votuesit që po zgjedh atë të duhurin dhe atë që vërtet do ta diskutojmë. Siguria e votës. Nëse ka një njerëz që nuk duhet flasin, në Shqipëri është Partia Demokratike, sepse shumica demokratike është njerëz, se ajo shumicën majoritare të procesit zgjedhor në Shqipëri gjatë 27 vjetëve e kanë pas Partia Demokratike. Deri në 2013 ne pal zgjedhje kemi bër. 2015. Në 10 vitet e fundit. Në 10 vitet e fundit ka bërë Partia Demokratike. Për presidentin e Republikës si të kalojmë të ftuar është një muhabet. Precedentin 2013-2015 është ndryshe nga gjitha zgjedhjet e tjera. Ka pas 15 vjet pushtetin në Shqipëri. Në 15 vite po ti mbledhësh bashkë ose mos më shumë. Nuk ta shiu kujtu të bëndë reformën drejtësi. Okej, për zgjedhjen e presidentit, cilë dhe qëndrimi i LSI-s? A mund tjetë kryetari partijës Lëvizje Socialiste për Integrimin Ilirmeta presidentin e Republikës? Është... Pyetje një milion dolara? Jo, nuk është një milion, është shumë e konsumuar si pyetje. Landi do më falësh, nuk është pyetje një milion dolara, që për kundrazi, për mua shumë e konsumuar tashme, sinqerisht po. Shumë e konsumuar tashmë si pyetje. Unë, jo vetëm unë, po të gjithë besoj kemi bindje në plot që presidenti është figura, ndoshta në realitetin politik që ne kemi, është e vetëmja figura unitetit kombëtar. Duke që ne e këtil, sigurisht që do doja shumë që ti ishte një person me karakteristika që përmëndi dhe tani, me personalitet, me dignitet, dhe sigurisht që ti bashkët gjithë shqiptarët për një qëllim vetëm për mbështimin e jetës së tyre. Duhane, ke fjalli që mos jetë mund të jetë edhe pjesë e politikës, po mund të jetë një njeri me një integritet shumë të lartë moral, po edhe profesional, i cili sigurisht do ditë bëjë diferencen midis të qenurit partijake dhe të qenurit i drejt, ose mësak logaridhenës kundrejt qytetarve, se nuk janë ata që e zgjedhin, por që janë ata që zgjedhin presidentin. Kështu që në një farë mënyre, përgjësia shkon, ose mësak logaria, jepet në mënyrë të tërthortë. Ajo që është për të debatuar, jo për të debatuar ndjes për termin, ajo që është për të diskutuar në fakt, këtë vit është koincidenca shumë e madhe e zgjedhjes presidentit me zgjedhjet parlamentare. Njërë në 20 vjetë, në të kësë. Që është e kalkulime, që ajo. Por që, pikurje, sepse presidenti ka një mandat 5 vjeqar, parlamenti ka një mandat 4 vjeqar. 20 vjetë, 4 her 5, 20 vjetë. Presupozohet që tjetë. Vitet osmaniste. Kjo është një çështje që duhet të diskutohet edhe për shkak të gjithë, jo problematikës, po ndoshta për shkak të gjithë specifikës të teknikaliteteve që do të shoqërojnë si procedurën e përzgjedhjes presidentit, ashtu edhe procedurën e zgjedhjeve parlamentare, përfundimi i tyre me radhë. Sepse kushtetuta aktualisht, kushtetuta jonë, të paktën në nenet që parashikojnë zgjedhjen e presidentit, konkretisht në nenin 88-21, parashikojnë që procedura për përzgjedhjen e presidentit fillon jo më vonë se 60 ditë nga marrja e përfundimit. 28 mars, 3 maj. Po, brënda kësaj. Po, po, po. Nga një, fillon 28 mars dhe në 3 maj ne do kemi presidentin e ri. Po mos harojmë që në 3 maj dalin edhe... Po jo, presidenti Amerikës, ama. Dalin edhe listat për deputet. Kështu ishë, nëse do t'jemi me të njëjtin... Nëse ne do t'jemi me të njëjtin... Mund t'je zgjedhë dhe në përpara, presidenti, ja? Kol zgjedhër. Oke, mund t'je zgjedhë dhe para datës të... Po, në rase dhe në datën 3, flasim që kemi, do t'kemi dhe listën për deputet. Zotit Baraba, dhe ju lami që kjo të dy, ju duket pak në hije, po tre deputet këtu është si të menagjosh parlamentin, no? Analiza juaj për atë që pritë ndodhë? Shko, përsa i përket, se ju e nisit me vetingun, unë mendoj duhet bëjmë të akot për një gjë që, përsa ko sistemi i drejtësisë në Shqipëri, ishte një sistem të pakte në perceptimin e publikut, sistemi më i korruptuar, aksioni politik për reformimin e këti sistemi është një arritje shumë e madhë.
sepse sistemi i drejtësisë kishte ngelur demokracia ka tre kolona, ka pusheti legislativ, pusheti ekzekutiv dhe pusheti gjyqësor. Nëse parlamenti dhe qeveria, kuptohet që në gjatë gjithë historisë kanë pas drejtësi të tyre, por në fund të fundit kishin avancuar më përpara edhe në reformim, edhe në cilësin në raport me sistemin e drejtësisë. Sistemi i drejtësisë kishte mbetur shumë mbrapa edhe perceptive, edhe nevojave dhe pritshmërive të publikut, politike, kombëtare, popullore etj., por edhe pushteteve të tjera. Kështu që dhe ishte katandisur, ishte si një i sëmur të shtratit të cilët mjekët vinin, kirurgët, e shikonin qenu edhe nuk bëhet ato dhe iknin. Dhe dhe për fajin e drejtësisë vet apo fajin e politikës kjo. Edhe për fajin e vet. Dhe u provua që edhe për fajin e politikës, por sistemi i drejtësisë kishte krijuar një lloj imuniteti dhe që demonstroi se ishte i paaftë të reformonte vetveten. Dhe për këtë duhej ndërhyrje politike. Dhe duhej veprim politike. Dhe guximi për të vënë dorë në një plagë, në një gangren që gjatë gjithë dy dekadave 25 vite ishte toleruar, derisa ishte bërë një problem për qytetarët, për publikun dhe për vendin, për mua ishte një aksion jo thjesht politik, jo thjesht reformator, por me një rëndësi kombëtare. Dhe reformimi i sistemit të drejtësisë, duam apo s'duam ne, është një arritje. Dhe është një arritje e qeverisë, por është edhe një arritje e opozitës, e cila arriti të bëhet një farë mënyrë një plotësuese e qeverisë në këtë aksion, në këtë veprim kombëtar. Kjo kjo e drejtësisë, iniciative partive apo iniciative të huajve? Çka? Të huajt këtu kanë qenë. Ta them. Këtu kanë qenë të huajt. Huajt e kanë kërkuar gjithmonë. Por kjo ka qenë reformimi i sistemit të drejtësisë, po të përgjigjem drejtësisë profesor, ishte një nisë e qeverisë. E parashikuar, e programuar dhe e zbatuar. Kuptohet dhe me mbështetje dhe me kjo një ligjin për dekriminalizimin që ka. Por kjo nuk ka diskutim që një gjë që nuk u bë për 25 vjet, qeveria pati kurajën, guximin dhe përgjegjësinë për ta bërë. Kështu që po në 25 vjet është rasti më i flagrant që ke një parlament të kriminalizuar. Kjo është histori tjetër. Kjo është histori tjetër. Kjo është histori tjetër. Kemi nevojë për dekriminalizim dhe të parlamentit. Përgatitja e kusheve ligjore, politike dhe sensibilizimi i opinionit publik për të nxitur dhe për të kryer reformën në drejtësi është një arritje e madhe jo politike, është një arritje e madhe kombëtare për mua. Dhe për këtë jo thjesht qeveria, por gjitha forcat politike që bën duhet të jenë krenare. Është një arritje e madhe e Shqipërisë. Do diskutojmë edhe për të. Alem, për ty se dim, duket e çuditshme të thuash paralelisht që në 25 vite politika shqiptare ka tentuar gjithmonë që të mbaj peng sistemin e drejtësisë, në mos të mbaj peng, të ketë levat e saj, ndërhyrjet e saj, të dukshme dhe të padukshme, e gjithë pranuar. Në 25 vite. Dhe një ditë bukur me diell thuar që pikërisht këta politikanë, cilët i kanë shpëtuar 25 vite rrjetës së drejtësisë, ku kanë rënë vobektit, paaftit, pamundurit, ata e kanë vuajtur drejtësinë, për ta ka funksionuar drejtësia. Nuk ka funksionuar pikërisht për, po themi, për klasën politike dhe për një elitë e cila ka një përbën një përqindje të vogël në qytetet kryesore, po edhe në krye qytet. Dhe një ditë bukur me diell, thuash tani që kjo klasë politike u ndërgjegjësua. Të lutem, një pjesë e elitës politike është rinovuar, është qarkulluar në fund të fundit. Jo, profesor, e di, jo, thelbi i asaj që doja të thosha është kjo, që është ata që fituan. Është një sistem, lutem, zoti Gaçin. Është një sistem i cili ndodhi përpara se të ndodhte në Shqipëri, ne kemi shembujt e Kroacisë, të Rumanisë apo jo. Paktën Rumania është shembulli i fundit se si ka funksionuar prokuroria speciale Venezuelës, se aty filloi. Jo, un po them më afër me vende me histori të ngjashme si ne, që kanë kaluar komunizmin dhe si ne. Pra, po të marrim shembullin e Rumanisë, është një shembull i cili me bërjen e reformës në drejtësi, me prokurori speciale dhe gjykat speciale, sikurse pretendohet të jenë institucionet tona, jo më pak se 2000 flet arreste, urdhër arreste të lëshuara nga prokuroria, 90% të cilave gjykata i dha drejt. Dhe aty filloi edhe kryeministrat që filluan të jepnin
të dilnin përpara drejtësisë dhe të marrin përgjegjësi për çdo shkelje ligji, edhe për deputetët dhe unë shpresoj që realisht këtë ardhur momenti dhe në Shqipëri të fryjë kjo erë. Dhe mbrapa do ja njohim meritat edhe Ramës, nëse ka qenë Rama ai që realisht ishte që vuri gurin e themelit për këtë gjë, por unë shpresoj që kjo gjë të ndodhi edhe me ndërhyrjen e ndërkombëtarëve. Po, kjo ka filluar të ndodhë. Kjo ka filluar të ndodhë. Jo, ka filluar të ndodhë. Duhet shojmë zbatimin, duhet shojmë zbatimin sepse mua e disim duket personalisht herëherë duket debati me spalve më shumë më duket si një debat që unë nuk ta lëshoj ty byron kombëtarët e timit që ta kesh në juridiksionin e ministrisë brendshme sepse për mua është e rrezikshme. Se sa një debat që më mirë të mos amarësh as ti as unë dhe më shumë më mirë të mos kemi asnjëri nga ne impakt tek institucionet që do krijohen. Por produktin e morëm, reforma rruga, kuadri ligjor për të bërë reformën më miratuar, reforma do bëhet. Pra ne duhet të na gëzojë produkti. Procesi kuptohet, nuk ishte i shkëlqyeshëm, nuk ishte perfekt, por në fund fundit ishte një proces demokratik. Ishte qeveria kishte rolin e vet, opozita mori rolin e vet, publiku mori rolin e vet, sistemi mendon që janë pikë kushtet që sepse nuk ka procesi, ne jemi vendi i fundit që po ndodh diçka atje dhe do ndodhte. Realisht, nuk do të them ti marrim meritat e Ramës, mua nuk më intereson. Por në thelb ishte demokratik dhe produkti që është më rëndësishme, produkti i këtij procesi është kjo pra, është që reforma në fund shqiptarë morën fryrë lirisht. Ajo që nuk besoj, të kujtohet land, kemi qenë këtu, dhe kam qenë, tani më falni për mungesën e modestisë, kam qenë i vetmi që të kam thënë që reforma do të bëhet brenda këtij sezoni parlamentar. Është vërtet. Shumica thanë që jo, nuk ka thanë që jo, dhe ne duhet të gëzohemi që më në fund, pra u përmbys një atu, që ky sistem nuk preket, që kjo punë nuk bëhet dhe kjo u bë. Tani nuk kemi pse para gjojmë, jemi në hapat e parë. Pra, entuziazmi që Shqipëria nuk arriti... Nuk përgjikojmë për kundë rëzirë, unë po them që do jetë më e prekshme për këtë rezultate, për sigurisht hapi mirë. Që Shqipëria arriti të bëj një gjithë që nuk e bënde... Alen, ka qëko... Kam i pytje, kam i pytje. Shëjo që tha profesor Apolloni, dakord, me këtë vetingun teorikisht ne e kuptojmë, por këta që do ikin, me qëfar do zënsojnë, se ata juristë që të zënsojnë, do të thjesht. Jo, unë mendoj që unë mendoj që ky vend ka njerëz me njerëz moral dhe profesional. 20 vjeçar nuk mund të jenë se do duani për çfarë do gjenden këta? Ku? Ja, shiko, Landi, shiko. Nuk ka të bëjë me Itali, Gjermani thotë zoti. Ke student shqiptar në shkëlqyer gjithë vendet e botës. Sigurisht nuk ka se asnjë gjë të bëjë vetëm për burime njerëzore në juaj politikisht. Ne vuajm Ne vuanim për një sistem që të promovonte elementin e ri dhe të diplomuar jashtë. Po e di çfarë bën dhe ju kujtoni se defekti është ke mungesa profesionalizmit. Defekti këtu është ke simbioza e politikës me gjyqësorin. Po pra, por më në fund kjo simbiozë sërish e mendoj që nuk është se është tërhequr politika. Më në fund politika mendoj që vendosi jo politika vendosi, por më vendosën të huajt për këtë gjë. Të huaj, në parlament nuk votuan të huajt. Edhe kur votuan deputetët shqiptar, edhe kur ju shkërku gjithë. Po, mund ta thuash, po. Domthonë, në Shqipëri problemi i drejtësisë është, domthonë nuk është se gënjejmë njerëj, ne e dim shumë mirë se si na njohim po. Dhe problemi i drejtësisë ishte problemi kryesor i funksionimit të shtetit të drejtës në Shqipëri. Ktu fillonte dhe mbaronte debati me të gjithë ndërkombëtarët. Saliut ju vu kusht. Mbas gërdecit. Saliut e ke fjalën për Berishën? Berishën. Po pse i thënë si? Më fal, zotit Berisha. Jo, më fal, mbas e është më e komode. Ose e kupton një vjo më. Ne jemi aty në parlament. E thotë Rama ashtu Saliu, po lere tani ato. I thotë Rama Saliu dhe ti Saliu. E ta gat. Zoti Berisha me gërdecin dhe me 21 janarin plus edhe me gjithë historitë e tjera, ndryhyri rënd në sistemin e drejtësisë dhe ajo ishte fundi i tolerancës së europianëve dhe perëndimorëve ndaj Shqipërisë. Pse merr ta shpjegoj është reale. Pse merr gërdecën? Nuk ka sigurisht, nuk ka që jeni botë pa besueshëm të skaz do ketë asnjëherë çelje negociatash. Po pse ka para 2013? Po pse i referohesh gjithmonë fajin e Kasaliu? Është një parull shumë demode. Filloi analizën nga 2013 akte, sepse jeni në sit, jeni për çelur apo jo negociatat si qeverisje. Nuk e kam faje me Saliun dhe mos e quaj Saliun zotin Berisha. Nuk ka lidhje fare, ajo është çështje edukate e secilit. Ju e keni kryetar, unë mund të them Sali, po ju s'mund të thoni Sali se e keni. Ajo është se si drejtohesh me Saliun, me doktor Berishën, zoti Roland,
me Berishën u mbyll, u vu kapak tolerancës së Shqipërisë ndaj drejtësisë. U janë mbyllur syt kur bëhej kontrabandë me naftën, janë mbyllur syt nga korrupsioni në funksion të stabilitetit dhe të krijimit të një fryme demokratike. Kushti ishte për të gjithë politika ose sistem drejtësie me të thelluar ose Shqipëria nuk bënte dot asnjë hap. Mban mend në 4 vite doktor Berishën që nuk e takonte asnjëri? Ky ishte kushti kryesor. Ai që doi nuk pranoi këtë kusht që të hynte. Dhe Rama e ka pranuar që ditën e parë që unë do ta bëj reformën drejtësi. Por më të mirë, të lutem, se është e rëndësishme. Po jo është e rëndësishme, po kam dhe këtë kam me përgjegjësi tot. Jo vetëm siç e kanë bërë në Kroaci e në Rumani, sepse atje ka pasur probleme, ka pas probleme ke sistemi vettingut, sa ata nuk e kanë dhe reformuan sistemin me të njëjtë gjyqtarë dhe patën probleme, por do ta bëjmë akoma më të thellë duke futur procesin e vettingut dhe nuk do ta bëjmë ne, por do ta bëni ju i thënë ndërkombëtarëve. Dhe nuk çedoj deri. Okej, publicitet. Yeah. Faleminderit, kemi në studio, po një çështje fjalë profesor. Po, sezi ju përmendët që kush do ta bëj drejtsinë? Ti je i bindur që Shqipëria vetëm për burime njerëzore për të bërë drejtsinë, për të dhënë drejtsinë nuk vuan, sepse ka një brez të ri që është shkolluar në shkolla perëndimore, në shkollat më të mira të Evropës dhe të Amerikës dhe sistemi nuk i ka pranuar. Edi pse sot, edhe sot që flasim, në shkollën e magjistraturës mund të pranojnë ata që me diploma nga ato universitetet janë mbyllur, mos përmendim emra. Jo, është më rëndë se sa. Dhe nuk pranojnë dot studentët e doktoruar në Amerikë. Po jo. Në këtë shkollë me këtë sistem që kemi. Kaj, sepse ne nuk kemi gjyqtar dhe prokuror. Jo, pse s'kemi gjyqtar? Sepse ne kemi ndërtuar një sistem i cili na sjell atë që ne na intereson dhe jo atë që do vit bëj drejtësi. Nuk ka shkolla të ligjit më të mira se shkolla amerikane, por studentët e diplomuar në shkolla amerikane sot në magjistratur nuk i ndot. Shko pyetet e... Jo, diçka diçka janë. Prandaj sistemi i drejtësisë duhet hapi dyert portat dhe të mirpres studentë e shkëlqyer që janë diplomuar në këto universitete jo prestigjioze, po që do vinë me detyrë patriotike. E disa u dhëm gjithë atyre shqiptarëve që kanë studiu jashtë, që kanë punu jashtë, disa u dhëm këtë vënd kërë e shovin që vidhët nga ditë në ditë? Kërse unë kam ke për e dhe ka që të bëjë. Me këta u dhëm, kësh një element. Por para se të shkojmë të vlerësimi i nivelit juristëve që do jenë do përfaqësojnë drejtsinë, unë them që shqetësimi i përbashkët edhe i shqiptarëve është tek pjesa e ndërhyrjes së politikës. Kemi krerët, kam parasysh Edi Ramën, që drejt për së drejti, rastet e emrimeve të zgjedhjeve, të përzgjedhjeve në për çdo nivel të strukturave të administratë, në pushtet lokal, kemi rastin e kryebashkiakut Kavajës, është ai i pari avokati i secilit prej këtyre rasteve me precedent. Unë them ta ndajmë pjesën e dekriminalizimit apo pjesën e vettingut tek figurat publike që përzgjidhen dhe kanë dorë të marrin vendime shumë të rëndësishme, sesa pjesa e drejtësisë. Jam shumë dakord me shqetësimin për drejtësinë, po drejtësia, juristët nuk i kanë munguar asnjëherë boll që ata të mos kenë ndikim politik ndaj tyre. Dhe ky ka qenë ideja dhe ky ka qenë këmbgulja e Partisë Demokratike që kush do le të jetë kryeministër, sot është Edi Rama, nesër është Lulzim Basha. Asnjë kryeministër, asnjë politikan të mos ketë ndikim, të mos i shtrijë duart te kjo drejtësi për t'ju ndikuar në vendimarrjen. Pra, nëse unë e kam kuptuar mirë reformën. Nuk është thjesht çështje kualitetit. Atë simbiozë që profesori thotë të drejtësisë me politikën e preu dhe ishte Edi Rama që e preu. E preu apo akoma s'ka preu? Okej. Po ishte qeveria. Roshi ka dhënë një fjalë profesorit. Me vendimin që ka të shkëlqyer. Për të faktit që jam dakord me faktin që profesionistët nuk mungojnë dhe njerëzit me integritet moral dhe profesional nuk mungojnë, unë e shof problemin realisht në një vend kaq të vogël, ku të gjithë njemi me njëri tjetrin dhe të gjithë i gjejmë lidhjet dhe njohjet njëri tjetrit. Nuk do të marra që ledhas detyrë patriotike, në thonjë za. Unë mendoj se kjo gjëja duhet zgjidhur ligjërisht, duke nisur që me rrogat dhe pagat, duke vazhduar me garancit e pas mandatit për të ngjitur më lart në karrierë pas mandatit, sikurse në rastet kur shkelet ligji që të veprohet me dorë të hekur. Pra për te faktit, po, pra dakord, unë këtu e shoh realisht eficiencën e
nuk mendoj që nuk mungojnë njerëzit, por këta njerëzit duhen futur në binar të duhur për ta çuar punën deri në fund. Okej. Profesor, për ju profesor, me pra, fal, ram dakord që kjo është reformë shumë e rëndësishme dhe e suksesshme, është bërë mirë. Si e shikon, nuk bëri një prognozë edhe me këto që dëgjova të profesor? Shtëpia e kësaj qeverie për të bërë për edhe për në vazhdimin e negociatave. Për të treja forcat politike. Prognozën e kujt të Vettingut, të Drejtësisë apo të Trumpit, për cilën e ke? Do të për këtë drejtësinë, ë? Avokatë e popullit, edhe o hoqe. Mahamande që shiko, herë tjetër unë kam thënë një, që në fillim ka lindur fajin e Drejtësisë, dhe fillova bisedën e këtill, ka marangosë, ka berber, ka të këtill, pse gjykatësit që kanë njerëzit më të këqin në këtë vend, ë? Pse janë të korruptuar, se jo dha mundësie që të korruptohen apo jo. Që në fillim, shteti, do të thëtë që në 92-sin, e dërgon dhe të gjukatës në Lesh, rroga një 400.000 lek sa ishte, me banim në Tiran, nuk jepte shpia ti, atëherë ky vetëm benzin i kalohi me atë. Po nga anë tjetër, i tha këtë gjë, dënimet politike i dua unë. Nano, unë kam qenë, i kam ndjek komplet si i Deutsche Welles, gjyqet e nanës, nana është dënuar komplet kotë. Aty ishin gjyqet në cilët gjukaci flisë e italisë. Kam qëfta thuash atë frazën të ndë për cilet dënimin e nanës, kur nuk vodhi, e futin burë. E, kur vodhi, nuk i përnë si normale. Do thëtë... Eshtë lapidar, e? Në atë kohë ka qenë një... Kritike Shqipëria. E, ka thënë e ka thënë Apollon Baçe, e citojnë thojza, fatos nano, kur nuk vodhi, e futin burë, kur vodhi, si përnë si aty ka qenë diçka e këtillë që gjykatësi fliste italishtë, prokurori fliste kineshe, ai tjetri fliste somalista në një gjë tjetër. Do thot një gjë që as kishte të bënte. U dënua nana ikën, ju kujtohen ato proceset që hikuaj prokuror përgjithshëm që donte ta lironte ta bënte. Me fjalës, tamam kjo simbioz e keqe tek neve, që jep të Drejtësisë të drejtën që të bënde të qatë donde me këte njëriu në thjesht, për një gocisht anën politike në bandë e vetë. Atëra këtë të delë një sistemi për të nërë. Unë nuk e shoh defektin në këtë gjë, të që të këneve mungojnë juris me pregatitje, me arsime, me këtë tjera, ka pa dyshim që ka të tjilë. Ka dhe nga ta që duhet hikin që mungon anën profesionale, po defekti është anën morale. Edhe unë nuk e lidh në këtë gjë, që një njeri që mund tjetë me një arsimim, së më të mirë ta këtë bërë, e në Amerika, në Italia, në i vënd tjeta, në Gjermani, qoftë, të jetë më i korruptuar sa dikush që nuk ka të përgatitje profesionale. Mendoj që ky është një hap e real dhe demokracisë, po ne kemi akoma gjërat e tjera që ngelen, do thot me qenë se më dhe folë për tëra, në lidhe me zgjedhët, pyte që bëra nuk ishte kotë si jetë të jetë me lisat hapun apo të mbyllëra. Do thëtë tek neve, kjo eksperimentimi që u bë, që u kalua me lisat të mbyllëra, u bë gjoja se po penetronin këta njerësit të cilët ishin kriminelle të tjilë. Qa kemi si rezultat, kër i caktoj partia vetë, i caktoj akoma më kriminelle në këte mes. Do thëtë për mua, ajo, lisa e hapur... Për ju e ka zotë nga që për ju? Nuk kam dëkur. Jo, dakord, se si jeni dakord ju me mua, edhe unë më mos jeni dakord me juve. Lista hapur nuk dalon kriminelet, lista hapur ishton kriminelet, por vetëm ka vetëm ka një gjë. Dhe nuk do kesh për partit e mëdhaja, përsa do të bëjnë lista, i mund dali pavarur, mund të fitoj, dhe do kesh një parlament me 30 parti, që janë 30 gjela, që nuk ka një rikë të kontrolur. Dhe kjo ka ndodhur për para Shqipëri dhe prandaj u përfundu në këtë kodë. Po, por nuk e pa të fushi për të tarit. Do thëtë tu ka një gjë. Po ka mënyra tjera, po kjo e listave të apura kryon atë, mund bjen 30 parti. Që të kishe ga? Pluralizm, partin nga një person, partin nga një person që do të bëjë lobbying vete për interesat të kërta. Nuk kemi fenomenet, asë njëra nga to nuk do marri përgjësit. Më duket nuk ju ndërhyva kaq fort në biset në juaj, dhe kur pritet frazën në mes, kur pritet frazën në mes, dhe redofët ti ke dëgjuar vetëm gjysmën, nuk e dëgjuar gjysmën tjetër. Për mua, si lisa e hapur, si lisa e mbyllur, mund të penetrojnë kriminelet, me dyja. Por, nga në tjetër, lisa e mbyllur, ty të bënë që i pari partijisë të thejtë në mbretë.
të cakton obortarët, është aji që po e vunit të parin, në dytin, në filan rrëth, a ju fiton. Atëre ty të hiqet diktati njësit, ti përfundon nga një monarki absolutet, paktën në një loj republike, në këtë drejtim. Ana tjetër e kësaj e kontrollit do thot votimit... Në parantes, ka qënë fuqie kryetarve? Sepse po të vendosë të mua në tropoj nuk do fitoja, po të vendosë të në tepelen e ishe i sigut. Ka qënë, po jo në këtë masë. Ok, po ka qënë. Ka qënë, po jo në këtë masë. Sepse vendosin se ku dhe ishe deputet, e prapë kryetarit ishte ndorë. Pa dësim që ka qënë, po jo në këtë masë. Dijesh kush ishte i sigut? Jo, kishte këto gjysma e pasigur që kishte demokraci. Kurse pjesa e pasi, kush do unë të dhe kush do këtë të dhe? Me një fjallë kanë qënë monark, kurse me këtë u bënë monark absolute, do thëtë t'jo themi, po unë do preferojë t'jetojë në i monarki, po jo në i monarki absolute. Ana tjetër që është në lidhë me këtë me votimin elektronik, një nga pikat jo se votimi elektronik do t'a hiqte këtë korupcionin dhe gjërët të tjerë, po do hiqte shumë element të kësaj, do hiqte blerin e komisionarve, do hiqte atë që unë hiki fotografoj votën e të them të ja, ku e ka votuar për ty. Se do e që elektronikën? Ma falëne? Se do e që fotografim e votës? Nuk e që farë? Si, nuk e që. Numërin elektronikë? Do fëtë unë të dalë para një kutia dhe me një dorë të shtypsusë dhe me një dorë tjetër të bëjë atë. Nuk është një gjë, jo zëtni, do thëtë është, ju e dini si bëhet elektroniku, aty është një partit, kanë susë në vetë, të i skone e shtypë. Unë fare bukur, mund të bëjë një gjë të këtilë, begistin, dikur, në i moment, shkrep aparatin, në i moment që se kanë shtypat susë, ja nuk është fare i se. Do thëtë do hitë këtë një, do hitë atë korupcionin e blerin e këty në të komisionerve, nuk do hitë komplet blerin e vota, po do ishte një hapë për para në lidhë me këta. E nuk jam në gjëndi që të kuptoj, përse në dyja dhe partijës socialiste, edhe partijët demokratike një farë masë, po më tepër, partijës socialiste do që të jenë këto gjëra. Për mua do thëtë është kërkesa e kërëtarit partijës që të jetë monarkë absolut, një, edhe dyta është kjo gjë që të vazhdoj sistemi i korruptimit, i blerës e votës edhe i mos në darës mënisë. Këto e në elementet të bazik të jo themi, do bëhet reforma ndërësi, mendoj që do japë e rezultate i shala përfundon në njërin burk, jo nga këta maksimumi ke spira kësera, po të përfundoj në një nga ta që ka bërë, me të vërtet gjëra që të përfundoj në burk, nuk ka pak nga ta. Dikur i kanë thënë një ministri të i sketë drejtë në bashkë, kalamaj, të vejgjil, në duar, së ti kënë kërisën të 24 spirët në njërësë. Profesor, mund bërë një prashikim, si do zgjidhë presidenti Republikës, kandidaturë e kujtë do jetë? A, e shumë gollaj. A, do jetë e LSI-së se këtu e kjo. Do thëtë faktikisë aty ka një gjë të këtilë, ajo që u bisedua pagasion. Mundët fare bukur, ju e dini, se si vend zgjidhë të këne, po së puqen dy parti, kur nuk arrija të këneve, do thëtë, LSI-ja për mua, nuk është sistem tres, për është gjuha kandarit, do fëtë po vajti nga një anë, vetë në të anë. Atërë mund të bëhet një gjë fare bukur, t'jo themi, si dikur që qarkullonin këto fjalë, që mdejtë ti një legislatur të tjetërën një mund, nuk do, po bëhet ma tjetërën, dhe nuk fiton në asgjë. Atërë, interesit do të ishte që kjo të bëhet president, dhe hiqet mundësi që të bëhet kjo gjë të rike. Këto janë nga to fantasmagoritë, si që vëtë nga... Zjire të përgjishme ku që fiton? Ajo, që të bëtë lësi jam, atë. Silva, kam i pyte tani për ju. Êshtë folur muajt e fundit për koalicionë e mundëshëm të lëvizje socialiste për integrim. Në këtë bëjë koalicionë në si jenë? Ajo është një partijë e cila ka një bazë nacionale. Ka një bazë nacionale për PDNJ-ja. Ma mëndë që deri para, deri në 2013, me kë shkonë për PDNJ-ja, shkonë për shtetit? Po. Sepse grekët kanë pasur një influencë, do mos ke partijet demokratike.
e prishëm edhe ato një reformë tjetër që po keni PBDI-un, ha, do thotë nuk vendosin më grekët pushtetin. Zonja Caka, me këtë do bëj koalicion Lëvizjes Socialiste për Integrim. Kjo është nga gjërat që mua më bëhet çif. Po kështu është. Të paktën i flitet. Deri ka qenë e vendosur. Okej. Dhe u krijua si frymë popullore që me këtë do bëj, me kë parti do shkoj PBDI-ja, ajo parti do shkojnë pushtet. Ishte çike diskutueshme, po. Është një çështje. Ka kalu PBDI, anti PBDI. Ka kriju patriotizëm. Ja, ja, ta gjojmë o zoti Gaçi. Me kosto po shqiptarizëm. Zoti Gaçi, po. Fal. Po. S'ka. Është po aq e konsumuar sa a do të bëhet Ilir Meta president. Po tre konsumuar Silva. Po tashmë. Po çdo ditë me çdo përfaqësues të konsumuar dhe përgjigjja do ishte konsumuar, nuk ka si diet ndryshe. Po edhe pyetje. Unë gjithsesi do ta them juve, mund zgjidhet mos e dëgjoni. Po thosha që është njësoj me çdo përfaqësues Lëvizje Socialiste për Integrim bëhet po e njëjta pyetje me këtë do të shkoj dhe është edhe përgjigja është thën tashmë. Pra aq kosa ne jemi në një proces riorganizimi sigurisht edhe strukturat e reja të sapo zgjedhura do të vendosin në një moment të caktuar atëherë kur duhet se si do të paraqitet Lëvizja Socialiste një sekond lutem lëndi. Se si Lëvizja Socialiste për Integrim do të paraqitet qytetarëve, pra do të paraqitet vetëm, do të paraqitet në një koalicion parazgjedhor, ndoshta pastaj do të vendoset për një koalicion pasazgjedhor, mund ndodhin skenaret janë nga më të ndryshmet edhe nuk është se kemi vendosur ende asgjë në lidhje me këtë çështje. Por unë personalisht pastaj Sinqerisht do të preferoja që çdo forcë politike të provonte veten e vet në këtë betejë elektorale që na paraprin. Ishit të vetëm? Kështu që unë personalisht si dhe koalicionin pasjedhor, këtu ke fjalë? Unë personalisht si deputete e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Por që kjo sigurisht do të ngelet pastaj. Nuk është vendim i. Jo, patjetër që nuk është vendim grupi, kjo do të ngelet thjesht vota ime në momentin që do të merret vendim nga, ju lutem. Si? Është sinjal gjithsesi. Jo. Absolutisht. Ka shumë që mendoj se ti mund ta lexosh si do duash. Ti nxorë lajmin, ti do nuk çesh e konsumon. Ti mund ta lexosh si do duash, por unë thash shumë qartë, ky është një qëndrim i imi tërësisht personal, i cili sigurisht që do të përbëj votën time në momentin që kjo çështje do të hidhet në diskutim në mbledhjen e radhës apo kur do të jetë momenti i mbledhjes së presisë së Lëvizjes Socialiste për Integrim. Do të thosh që Lëvizja Socialiste për Integrim të dalë vetëm në un jam shumë partizan e kësaj mënyrës se si do të paraqitemi. Edi pse? Sepse unë mendoj që në radhë të parë, përpara se të shkojmë këtij hilaritetit politik, pastaj se me kë shkollësia bëhet pushteti, unë mendoj që Lëvizja Socialiste për Integrim ka një koalicion shumë fort me qytetarin. Dhe në momentin që këtë koalicion e ka me qytetarin, është mirë që ta provojë veten vetëm përpara qytetarit. Pastaj vendosim nëse do të krijojmë koalicion apo do të rrim në opozitë. Nuk ka asgjë të keq edhe nëse del në opozitë, ëh? Ke provuar opozitën? Jo, po e kam provuar, si jo. Ke qenë vogël atë? Kam qenë pjesë e Lëvizjes Rinore për Integrim, po çfarë rëndësi e ka? E kam provuar opozitën. Pjesë e politikës madhe është edhe. Jo, mendoni, do thotë koalicione para zgjedhore mund bëhen, mund mos bëhen, ëh? Doli 1, 2, 3 parti e parë, e dytë. Po mund të jetë edhe opozita. Ju mendoni do thotë që të mos bëni me asnjë nën kyës mendimi juaj, apo jo? Imi personal, e theksoj. Po, për personal. Që juve nuk duhet bëni më asnjë, as me PD-n, as me PS-n, e më asnjë. Jo për para, po më brapa. E thash edhe njëherë. Jo, për para, brapa, po, dakor, do isha, e thash edhe njëherë, zotë i Balqe, edhe opozita nuk është një nga alternativa që mund të përjashtojmë. Mund të edhe opozitë. Jo do mos dëshmërisht e shikojmë vete në... A nuk e di atë pjesë. Nuk më takon mua. Nuk më takon mua. Mund flasësh me dy kolegët. Pra, pyetja mund duket e konsumuar, po çdo përfaqësues i LSI-s që vjen në këtë studio, unë e pyes. Patjetër. Ilir Meta do jetë kryeministër? Do të kisha shumë dëshirë që të ishte kryeminist. Jo, dëshirë do si ke në po, pra, unë si votuese e Lëvizjes Socialiste për Integrim, jo si përfaqësuese e saj, do të kisha shumë dëshirë që kryetari i shtetit, më falni, kryeministri të jetë nga forca politike të cilës unë i kam besuar votën edhe çdo idetimin. Tani pse mërzitet ti? Jo, smërzitet tani as pak, sepse edhe tani besoj që kërkon që të jetë kryetari i partisë ti kryeministër i vendit. Po që tre jo. Më fani se zoti Baçet lutem qëllimi i forcës politike, qëllimi. Jo, po njëjtën gjë donë kryetarët e partisë në krye. Zoti Baçet lutem, besoj jemi të gjithë, unë nuk kam studiuar shkenca politike, por për aq sa kam zhvilluar studimet e mia të masterit,
Qëllimi i çdo partie politike është ardhja në pushtet. Kështu që nuk ka asgjë të keqe. Në rastin tënd ti nuk thua thjesht që un kam dëshirë se mund të ketë dëshirë dhe bami topit bëhet kryeminist, po s'ka shanse për shkak. Po është, nëse Ilir Meta ka shanse. Lanë, është tjetër gjë çështja e shanseve dhe është tjetër gjë çështja e dëshirës. Si më pyete për dëshirën, nuk më pyete për shanset. Po shanset sa janë atëre? A shanset nuk e di, do të shohim në datë 19 qershor. Ose kur përfundoi procesi i votimit. Ne kemi aktualisht në skenën politike tre parti, të mëdha ose relativisht të mëdha. Jemi tre polare. Po. Jemi tre. Tani, nga këto parti dy janë të majta. Dhe një është e djathtë. Pra, këto tre parti që për të cilat po flasim. Të nga kemi po? Për të cilave kemi përfaqësues. Tani, e para një në terma strategjik, Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Partia Demokratike kanë pengesa programore për të bërë koalicion. Në terma strategjik, në parim. E dyta, në terma praktik, nuk kam bërë njerë, kur ka bërë LSI-a me PD-n koalicion para zgjedhor? S'ka bërë njerë. Që që më duket hipoteza që është ngritur. Akuzon për pragmatizm partinë e të nëti? Hipoteza që është ngritur, më duket nuk ka asim. Jo, ke shumë drejt, po kalkulimet janë edhe mbas votimit. Po janë dëshira, këto janë dëshira. Janë mbas votimit. Janë aludime dëshira. Unë po të thamë, strategikisht, po të them, kanë pengesa programore, sepse nuk bien, mund të bien dakord për elemente teknike. Atëherë LSI-a do futet e vetme zgjedhje? Por a kjo është kompetencë e LSI-s për ta vendosur? Jo, si e parashikoj. Unë po të them pa rënë në manin e parashikimit, po të them që në terma strategjik kanë pengesa të mëdha programore për të bërë koalicion para zgjedhor. E dyta, në terma praktik se kanë bërë ndonjëherë. Se kanë bërë ndonjëherë para zgjedhor. Zotë Gaçi, je i shqetësuar kur diskutohet LSI-a me këtë do bëj koalicion? Nuk jam i shqetësuar, nuk jam. Se u bëri ve pyetja më e vërtetë, nuk jam i shqetësuar fare për rezultatin e këtyre zgjedhjeve. Unë nuk diskutohet që Partia Socialiste me koalicionin e vet të dali forcë e parë do dali do. Jo, nga e ke sigurt që ke LSI? Jo, me koalicionin e vet me cilin LSI-a del vete, kuptohet që vështirësohen gjërat dhe për mendimin tim nuk është problemi i partisë. Jo, nuk mbisni zoti Gaçi. Nuk u mbasim. Nuk është problemi, mund të fitojmë ngusht, por nuk është ky problemi. Problemi është i pasigurisë që do ketë drejtimi i vendit, sepse dihet që shqiptarët. Po të fitoni ngusht ti do të pushtetit po. Do majoranca, do qasja koalicioni me Lëvizjen Socialiste për Integrim ka treguar që vendi mund të marrë, domethënë që qeverisja majoranca mund të marrë ca përgjegjësi shumë më të mëdha se ç'mund të marrë një majorancë me 71, me 72, me 73, ku do jetë detyruar, bëj dhe kulisat vogla, ndërkohë që për interesin e vendit, dhe them me shumë bindje këtë, me gjithë problemet që ka koalicioni, pra më mendoj që është më mirë që majoranca të jetë sa më e gjerë. Cili është problemi për të vazhduar për të mbyllur këtë proces reformave, sepse unë e konsideroj, kam jetuar çdo ditë të vitit në Shqipëri, e di shumë mirë çdo ngjarje, që unë e konsideroj një mbyllje të tranzicionit, jo, të shqiptar. Mas 25 vitesh, unë e konsideroj Shqipërinë që po hyn, dhe Berisha që po hyn, edhe Nano kemi mbyllë tranzicionin. Tani filloni ju e fare. Unë e konsideroj, nuk e besoj atëherë, se nuk kishim kuptuar me tranzicion. E konsideroj kuptimin e vet për tranzicion. Jo vetëm mbyllje të tranzicionit, po futje në NATO, dhe pas antarësimit të NATO këtë tranzicion. Landi. U fut me misile, me mik. Nga që ishe PD-në, për interesa, pas kushe një PD-në, ato u fut për interesa makro... Unë e lëtë Landi, kjo vetëm një pyetje kam unë, tranzicioni është tunele apo labirint? A këta se di këta, nuk e di. Po, për ju, shqetësoni kur diskutohet koalicioni dhe gëzoni kur LSI-a ka të dhënë që nuk do jetë gjithë koalicioni përse. Kemi vëntullën dhe të fundit që për... Tani më falë, se më takon mua një pytje, kur ka dhënë dhe njëherë LSI-a, më falë shumë, kur ka dhënë dhe njëherë LSI-a sinjale apo të dhënë, se nga do... Idhen kalkulimin... E ka hedhën media? Mirë pra, media ka gjithmonë, LSI-a mund të bëj koalicioni. Rastet janë kur... LSI-a nuk e qenë dakord. Mos thuaj kur jep LSI-a të dhëna, thuaj kur media. Po një sekond. Sinjale ka pasur se në momentin që përfaqësuesi LSI-s. Përfaqësuesi LSI-s kanë kundërshtuar vendimet majorancës, ne do të themi që këto janë
absolutisht Landit kundërshtosh vendimet e majorancës, do të thotë që kërkon të bësh një koalicion me forcën tjetër opozitare? Absolutisht. Përkundrazi, unë e shoh si një mundësi, unë e shoh absolutisht si një mundësi për të përmirësuar koalicionin, për të përmirësuar reformat, për të përmirësuar gjithë projekt ligje që vijnë në parlament. Nuk ka asgjë të keq, sepse duhet patjetër të kemi të gjithë të njëjtin mendim, ndryshe do ishim dele pastaj. Ne nuk na lejohet të absolutisht Landi, nuk ka mundsojmë që unë personalisht nuk sinqerisht nuk ta pranoj që LSI-a ka dhënë sinjale duke kundërshtuar projekt ligje që kanë ardhur. Më fal, pse kur kanë sjell ministra që aktualisht përfaqësoi lëvizje socialiste për integrim projekt ligje dhe i kanë kundërshtuar. Landi, lutem. Për analogjisë asaj që tha, që sapo the. Kur ministra që përfaqësoi sot lëvizje socialiste për integrim në qeveri kanë sjell projekt ligje të cilat janë kundërshtuar nga kolegët e mi të qoftë edhe nga Artani. Çfarë do të thotë kjo që Artani apo Partia Socialiste po japin sinjale që duan të bëjnë koalicion me Partinë Demokratike? Pse e shikoni vetëm në suazën e Lëvizjes Socialiste për integrim këtë gjë? Sepse ajo i ka bërë koalicion të dyja me dy të dy forcat. Okej, po kjo nuk do të thotë që ne do të krijojmë një precedent të tillë, ëh? Më lejo një fjalë. Prandaj lutem në momentin që shprehesh për shenja, mos i thuaj që i ka dhënë ose të dhëna nuk i ka thënë Lëvizja Socialiste për integrim, i ka shprehur media, i ka lexuar si sinjale. Do të na thotë që në 2017 kryeministri duhet Ilir Meta, unë jam i sigurt. Ç'a duhet mendoj? Vetëm një gjë do të thotë që me të vërtet LSI-a do të ishte 121 në bindjen e vet. Absolutisht, ashtu siç e dha unë sapo e thash. E gatoi edhe për pa. LSI-a mund të ketë bërë kundërshti, po jo për të mirën në përgjithësi, po për të mirën e vet. Pse? Po do të ka pas interes. Me një argument të lutem. Atëre, unë mendoj që të shkojmë bashkë argument të po flutem. Në të zgjedhje. Ça do atëre më sill di kundër argumentet, do të bëj argumentet. Më më thuë një gjë që keni bërë. Jo, e thatë ju, nuk kam që të kundërshtoj unë atë që thatë ju. Unë po ju kërkoj ju që të më jep një argument për atë që sa po thatë. Cilën? Tani ju nuk më kërkoni mua kundër argument kur ju nuk keni dhënë argumentin njëherë. Po, të ta jap unë argumentin, do thot në këto të fundit që bëhet, me listat mbyllën e listat hapëra, do thot kjo është një karcionë. Ku qëndron interesi i ngushtë i Lëvizjes Socialiste për integrim në të çështje? Është fare i vogël. Ku qëndron, më falni, nuk është karcionë, ku qëndron interesi i ngushtë apo vetjak i Lëvizjes Socialiste për integrim në të çështje? Që tregoj se jam edhe unë këtu. Që të tregoj që jam edhe unë këtu, po të gjithë dinë që Lëvizja Socialiste, më fal, kemi minimalisht mbi gjysmë orë që flasim vetëm për Lëvizjen Socialiste për integrim. Çka është një shenjë mjaft e qartë për të lëvizje për një shenjë mjaft e qartë që ju e dini shumë që ne jemi këtu. Një gjë, po që po flisim më tepër për sa duhet. Jo, absolutisht, e keni gabim. O zonj, do të thotë në rast se do të thotë gjë e mirë, nuk ka nevojë reklamim. Reklamohet vetvet. Okej, publicitet. Ju e dini dhe nuk ka nevojë reklam gjatë tërë kohës. Faleminderit, kemi ardhur në pjesën e fundit të emisionit. Po dalim te teoria, unë vazhdoj këtu dhe fitoj. Si shikoni koalicionin? Çfarë parashikimi? Kemi të dhëna që Partia Demokratike do bëj koalicion me një forcë tjetër politike që do të thonë do sjellë përmbysje të mëdha, fjala vjen me LSI-n. Ju keni përvojë tashmë, por përvoja ka qenë pas zgjedhjeve. A ka tentativa dhe a ka në projektet e saj Partia Demokratike që para zgjedhjeve të ketë tentativa për të bërë koalicion me LSI-n? Çiko, për momentin Landi, Partisë Demokratike nuk i intereson fare se çfarë ndodh në kampin majoritar në koalicionin aktual. Për momentin jemi duke u ka një koalicion të gjerë të djathtës. Partia Demokratike biles këto dy ditë sa po ka hyrë 2017-a. Kryetari Basha ka takime të vazhduara me të gjithë aktorët, faktorët e të djathtës për të krijuar një opozit të bashkuar dhe për të hyrë në këto zgjedhje me platformën tonë, me programin tonë elektoral. Kështu që unë të paktën në këtë periudhë që jemi nuk shikoj asnjë lloj shqetësimi për ne çfarë ndodh në kampin e tyre me PS-n apo me LSI-n. Ajo çka ne jemi Partia Demokratike dhe opozita e djathtë e bashkuar është e shqetësuar janë zgjedhjet. Vazhdoj të insistoj garantimi zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Kemi parasysh këtu, në qoftë se po vazhdojmë me debatin e listat hapura apo listat mbyllur apo me pjesët se si ti garantojmë qytetarit votën dhe t'i japim atij pushtetin që ja jep votat, do të thotë të zgjedhë qeverisjen e ardhshme nëpërmjet një vote të mos ndikohet. Unë jo pa qëllim e përmenda qarkun që përfaqësoi aty ku ka ndodhur mos shumti në zonat më të varfëra dhe fenomeni për shkak të varfërisë, fenomeni ishit blerjes votës.
ka pastaj raste ndërhyrjesh të tjera, kemi nuk është vetëm data e zgjedhjeve ajo që është kryesorja për secilin prej nesh, është një proces deri atëherë se si do zgjidhen përfaqësuesit, le të jenë me çfarë do lloj liste, por të paktën të jenë persona me integritet që njerëzit votojnë në një deputet, jo me precedent penal. Do desha një mendim të tillë se si vjet është 20 vjetori i marsit të vitit 97. Do desha një mendim të tillë si edhe këto ditë ka nisur në media. Nuk më duken ngjarje që Shqipëria ti kujtoje me 20 vjetore me faktin po do kujtohet, jo do ta bëjmë si 97-ën. Ashtu vazhdojmë se kanë rregull postojmë kështu. Me atë menaxh. Mua personalisht 97-a vazhdon më ngelet në memorie si një tentativë për të marrë pushtetin me dhunë nga kampi tjetër. Kështu që një diçka negative që të mos ndodhi më. Zoti Barjaba, 97-a është gunga që i ri shtetit 105 vjet shqiptar. Lande, shumë e qartë ajo që gabim pati PD-ja fajtor që PS-së për 97. Ky është perceptimi? Po. Ju keni bërë dhe një studim kur keni qenë në Itali, mund të... Kam bërë studim, kam bëtu një liber. Po? Kamera i lutem? Këtu? Po? Kamera 3? Po, zëtë për epa? Po, faktikisht, 97-a nuk është një moment që në bënë krenar, por është një moment historisë të Shqipërisë që duhet studiuar. Gjandi? Dhe për 97-ën, është folur politikisht, është folur emocionalisht, pra është folur në mënyrat të ndryshme, por 97-a nuk është studiuar si një, ta quajmë si të duam, mund të quajmë umner, krizë, krengritje, revolucion, etjera, është teori konspirative? Por, mund të quajmë qëfar të duan, por për 97-a është një moment historisë të Shqipërisë që duhet të studiuar. Unë, dhe ky liber, është botuar në qeshorë 97. Pra në valën... Po si shkruet një liber, duke i qenë vetin zetë të shkruat për një gjerë të zetë? Po duke i qenë vetin zetë, unë në liber nuk flasun, në liber kam bërë të flasin të gjithë protagonistët e skenës politike të Shqipërisë në 97. Kjo është pyetja. Kush e kishte fajin? Kishte 96. 97, 97. Kishte akoma se ti. Pra, kishte 96, a kishte vitin më përpara. Kishte 97, maj 96. Në vlerësimin tim dhe në... Si përshruhet në atë liber, kur nuk thash, nuk flasun, po flasin të gjithë protagonistët e ngjarjeve të 97 në Shqipëri, të cilët i kam intervistuar, 97 ishte një ballafaqim midis popullit dhe qeverisë. Dhe populli pastaj kishte një spektër shumë i gjerë. Pra, populli që ugrit kundër qeverisë. Dhe në thesh, dhe prandaj them që duhet studiuar, sepse duhet studiuar rrethanat që e sollën. Je i bindur dhe je i qartë se çfarë ka ndodhur në 97? Tani, i bindur dhe i qartë thellësisht dhe plotësisht nuk ka njëri që tjetë. Nuk jetë. Sepse askush nuk i nje të gjitha detajet, por, unë kam bërë një përpjekje, që me në vlerësimit e protagonistëve shqiptarë, por dhe të huaj, dhe ekspertët huaj midis cilëve dhe Piero Fassino, që atër ishe, dhe libri është botuar në Itali, është vlerësuar në Itali dhe është prezentuar në Senatin Italian. Dhe po i themë qëfar ka thënë Fassino, pra, por në jep, sepse në theshtada në Itali, sidomos nga ekranet e televizionit italian, ishe shumë më rëndë se sa e në 97 në Shqipëri. Dhe, për edhe në Itali, pati forca, pati përpjekje intelektuale, politike, për t'i dhënë njarët, për t'i pasjuruar njarët në 97 në një ndyrin që ishte. Kush ishe fajtor atë? O, mund të bëjmë dikë kjo ishte fajtor? Po të them, kur kishte dy pal populli kundër qeverisë, fajtor nuk mund jetë populli. Profesor, qëfar ishe 97-a për ju? Se ju thatë këta gabim, këta fajtor, po... Shiko, Landi, unë në atë kohë kam djekë të kam qenë Deutsche Welle dhe ishte i vetëmi emision që jepte lajmet në atë kohë që hyni dhe censura dhe këto. Unë kam botuar 20 artikuj për këto
Piramidat janë besoj I vetmi në Shqipni që ka shkruar kundër piramida, është një tjetër. Ndoshta mund të jetë gabim që unë nuk I mbledh ato të jap në një libër të botoj. Do të thotë, unë kam thënë që në qersor I kam bërë letër të hapur Berisës që I kam thënë ty në janar, me këtë hesab do të bjen të gjitha këto firmat piramidale. Atëherë mundohë që të hysh në histori nga dera, jo nga dritarja së dozesh për fundi popullin dhe vetën tate. Faktikisht aty ishte një gjë e tillë që unë kam vajtë, kam bisedu me Meksin në atë kohë që ishte kryeministër, I kanë thënë që qa bënë kështu I kanë thënë, do marrës popullin qafë, më tha tamam këto fjalë, që ne kishim bërë mund që t'i mbyllim në maj, erdhën zgjedhjet lokale, tëse donim të mbyllim në maj. Po, pra, jo, zgjedhjet lokale po 8-or? Po, 2016. Në 96? Po. Do vinë zgjedhjet lokale, tha, dhe socialistët hapën fjalë që këta duan t'ju hekin juve në gojës, duan t'i mbyllim firmat. E, ne, tha, ja futën, tha, socialistët me këtë gjë. Ja futi vetës komplet më të. Faktikisht, ajo është një gjë që këto firmat piramidale, skemat PONS, nuk dollën në Shqipni për herë të parë, kanë dalë në botë edhe mërnese anglisë bile në i pjesë mirë të arfu në saje, ka ta mamë nga këto loj skema, nga këto gjërë dhe këtila. Por, atë pak najsi, unë e di farë bukur se cili arriti ta kthej në një lumë, ta devijoj e ta fusë e ty. Unë kam qenë ato në kërë vinde populli që përplasi me policinë me këto. Rështë I parë ishë një 10-15 djemë, që ishë një mos 16-17 vjeqë, që gjonin me gurë në mënyrë komplet profesionale, gjonin në rëllëlosin dhe kapnin gurën që ishë tjetër në tokë. Me një fjalë, I kam marë intervjisa Zanit Qausit, I kam parë se cili që nga mbarapa Zanit Qausit, e ditë cilët kanë qënë edhe konsulentet e këtynë, për mua që dy palët kanë fajë komplet, edhe PD-ja, edhe PS-ja, I pa fajshëm është vetëm populli I cili usit nga partit. Për ju, zoti Gaci? Për mua ishte një rebelim popullor. Tu ke jetuar atë? Këtu, këtu. I drejtuar. Normal që është do forcë. A jo, do thëtë me Henry Cilin, më falë që të përva fjallën, kam qenë me Henry Cilin të mamë në makinë, po vinim nga Durrësi në Tiranë dhe kanë zbrit nga makina në afër kombinatit, nga që më tha, kishin të drejti. Dhe thësi, që kishin drejti? Dhe thësi, që të vinë dhe Greqia të mërte pjesën dheri në vjosë, ajo ishte skenari, që Greqia të mërte atë pjesë, po tha dheri se e morën, dhe thësi, të zbrit nga makina ti, dhe thësi, nuk e ide në nacionë. Për mua ishte një rebelim popullor që po mbarëse nga gjatë 2-3 viteve të fundit. Do nisi me 94 për mua me referendumin, që Saliu donte të bëjë mbret. Pasoj me 96 me manipulimin masiv të zgjedhjeve, dhe pasoj ishte 97 ku pastaj tentuan të përfitojnë deri ke fqinjët tan grek që tentuan të vendosin kufirin e vojëropirit tyre idealist, ku prunë ushtrim, në qofë si mbani mend. Ka që në dhe ajo i cijës. U vu në rezik siguria kombëtare. Deri në Vlor nuk kishte asnjë media të huaj, përveç medjave greke. Do më thëmë, deri ke Rai merte lajmet, Rai dhe CNN-i merin lajmet nga mediat greke, se ishte një gjë që e shfrytzuan, po kjo ishte pasoja, po për mua shkaku ishte rebelimi masivi shqiptarve, të cilët demokracia e 90-s ju erdi, do më thënë, nuk është se e fituan me luftë dhe me revolucion, po erdi si një rënje e sistemit komuniste, nuk mund mban të më mas Çaushesku në 89-ën, dhe I orientuar prapë edhe nga komunistët asaj kohë me Salën. Dhe kjo krijimi I kësaj neo-diktature, me zotin Berisha, krijimi I kësaj neo-diktature nxiti një rebelim masiv, që pastaj u shfrytëzua nga gjitha forcat për të nga të gjitha. Ministri Brendshëm Ali Çanata më ka thënë në intervistë, forca antishqiptare kanë funuar shumë fort në 97. Të lutem ju. Dhe forca pro-shqiptare kanë funuar po kaq fort. Ministri Brendshëm Ali Çanata, forcat më antishqiptare në 97 ishin në Shqipëri. Ishin në Shqipëri, po. Ishin shqiptar. Ministri Brendshëm Ali Çanata më ka thënë në intervistë që Edi Rama bëri thirrje si Che Guevara. Okej, lej këto historit. Berisha ishte president, pa lej këto çfarë ishte Edi Rama një gazetar. Si? Edi Rama. Si?
Edi Rama bëri thirrje? Jo, nuk ishte pesë. Sipas ministrit bëri një gazetar, siç ishte Edi Rama, një publicist atë. Jo, ma, nuk ishte. Landi, unë e kam vajt në speaker, kam plagosur Edi Ramën atëherë. A ka gjë më të rëndë që përveç se i bëri atë në drejtimin e tij, bëri 94, bëri 96, bëri 97 si president i shtetit dhe më e rënda do të ta fuste. Mirë që e la gjithë pa lek. Vendin e futin katastrofë ekonomike, po donte ta fuste edhe në luftë vllavrase. A ka gjë më të rëndë hapi depot me urdhër dhe çonte trupa nga X për të çuar në X, për të futur jugun me veriun? A ka gjë? A ka më antishqiptare se kjo? Ose tashti, lutem, të lutem, nuk po. Ka qenë votuar o zoti Gaçi, ka qenë votuar. Simër ka qenë votuar. 99% e shqiptarëve e hoqën si president. Po e hoqën e votuan prapë se. Po e votuan pra. Ato herë si pasojë formulës së Çfarë formulës? Që ishte LSI-a. Po votoi ky popull e votoi. Po se ka votuar kur populli pse? Po si se ka votuar? Në asnjëherë nuk e ka votuar. Asnjëherë, përveç 91-shit se nuk kuptonin. Përveç 91-shit se ishin vida. 2005-u nuk e votuan. Në asnjë rast nuk është votuar. Në asnjë rast. E di se është populli. Dhe nëse ka më antishqiptare se sa ajo periudhë nga zoti Berisha, e vazhdoi pastaj në shërbim grekëve dhe mas 2005-s. Në 2005-ën qa donin qarqit greke, bëhe Shqipëri. Donin vareza, sa 10 termët më dhe se varezat e dëshmorëve, ja bëri. Donin eshtra, shkon të ujep të eshtra. Si, shko mërë eshtra të ashtiti. Shko hapi vare të ashtiti. Ku i hap do të vare ti? Të mbajnë të edhin narën njerëzit. Atëherë, jo vetëm që ishin të organizuar, edhe me prista, edhe me njerëz të mbështetur, hapin varret e shqiptarëve për të mbushur varret e grekëve. Fali 354 kilometra katror. Më lërë në mua të flasë. Të lutem se po flisja, unë nuk po të mpres. Jo, jo, po 354. A ka më të rëndë se sa kjo? Si mund t'i falësh ditën me diell një shteti tjetër që ka pretendime territoriale, ku ke akoma ligjin e luftës, ku s'foli një herë për çamët, po s'foli një herë 8 vjet. Në 8 vjet nuk foli një herë. Si s'kam folur 8 vjet. Një herë nuk foli. Ishte kryeministër kur çesha çame. Ishte kryeministër kur shpërtheu çesha çame. Ja morë. Si jam shëndetin me armë, po ju përzuni me hu. Do të thosë se kush është shqiptar, kush është antishqiptar, kjo histori është mbyllur një herë për një herë. Gati 2005-ën ja mori pushtetin 2005-ën tani u përçam neve. E mori se u përçam votat e majta. Qofse më mend do se i në 2005. Kto janë simbioza kështu. Neuroza jo, formë normale. 2009 pastaj. Po profesor, ne janë përçar të majtët që ka fituar sa. Po për të votuar se më duket pa hyn titash në hisin tim. Do të thotë populli jon për mua është amoniti fuqësor, deri me varrea dhe të mos të plasë asnjëherë do një kapsol, t'ia futesh edhe të hidhet përpjet. Unë e di farë bukur psikologjinë e këty, nëse ti thë që në Vlorë nuk ishte në një medje të huaj, unë kam qenë në Vlorë që e kam ndjekur tërë kohën, që nga Deutsche Welle, e kam filmimet me Zanit Çausin e me tjerë. Në fillimet, në fillimet. Që me ato? Që në kohën e fillimit. E di që këtu kur kam takuar një nga këta, ishte një pucar, tha këtë gjë, tha, e vëdhën votat tona, tha, në 96, asë mbëhet vëndë, tha, se tynet janë, tha. Ta shtia, tha, mu po marin lekët, tha, to janë të kalamaj vetëmi, tha, dhe këte nuk e le. Do, tha, populli jonë reagon vetëm në momentet që ti ke futur dorën në gjep, atëherë të bëhet kjo gjë. Cikoj e këte, jo, tha, se dhe gjë parë, që ratë borën, busë komplet Facebooku, atë ngrijet në një risë, unë ngrijet smimi benzinës, se këto, nuk e ke këtë gjë. Kurse në atë ko, u kryua ajo, u, t'jo themi, imazi i kësaj që ty po të grabitet e po të bëhet kjo. I ka në Vlorë, më baj mund që një nga ta ardhi, më tha, më futi dhe thikën bile këtu, e më tha këtë gjë që i thu e tyre, dhe tha të qeverisa që ne i këthejnë leket, dhe tha shumë po që të bëjnë, ja të shesin Sazane, dhe tha, kjo ishte patriotismi i... Këta janë histori, të shita që fanjonin rrugë, jo më rëzëmi, ja të thejmo... Je shumë tepër se sa në fanjonin vlorë shqip Sazane. Jo, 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 ma atërë të të bje... Bet populli, dëshërimi, situatë... Më falë pak, të të bje një gjë, shumë... Të të bje një gjë, shumë më konkrete... Kush e drejton të vëndin atë? Ja, të të kusë s'ka të rejtë vëndin. I ke dhënë material që të mos japi logari për kështë qeverisjen tani. Opozita, socialiste, të ngellet në historie dhe më ngellet me problemet të zero. Vetë të mbështetit popullor, zero. Tre telefona kishte pësëja gjithsej.
Në rasën nuk do, në rasën nuk do të ndërhyj. Me policinë. Në rasën nuk do të ndërhyj. Mos më ndërhyj edhe ti mua më lart. Sikë jemi në fund, Landi, ta mbaroj. Pak sekonda kemi. I kam marr intervistën i Çausit, kam thënë, "O, më dëgjo, lutem." Jemi në fund, jemi në fund të shtatë me të dy forcat. Mos bëj atë. Nuk e bëj zhurmusin, po është zhurmusin. Zoti Gaci, lutem, atëherë po jo them të gjë. I kam marr intervistën edhe Zani mua më ka ardhur. Aty bashkë me 10 vetë që kanë arë nga partia socialiste të cilët i rinin për qarkë ati. Kam vajtë në kej hoteli, nuk e di që a quaj e Bolonja, se e kishte në Vlorë, të gjithë ata që ishin të komitetit të shpëtimit publik, t'ju a them me emna komplet të kujtë partia ishin. Ikëm nga thelë, do thëtë, ideja ime vazhdojnë të jetë kjo, që popullë e jonë është amonit, e kapsollën e lujti pësërë. Okej, ju falenderoj që ju kisha sot në studio, falenderit, falenderit dhe ju. Të ndëruar të leshkus, kjo është emisioni për sot, në esën 13.00 i transmitim. Nga ure, Lenqafogo, në dhe mirë.